Qëna ju në veri me baron një erësirë. Bravo Dojna. Wow. Është kostumi martesës? Po, me këto martova ke gjinja civile. Po, pagum dhe tritat, po dhe në certifikatët. Mirë, vjen mirë që je në formende filloj si ditë në martesës. Kemi rënë, nga shallët. Edhe ti e bërë shumë e bukur me këtë. Faleminderit shumë. Një fondente 100% kakao. Faleminderit. Shumë e bukur. Mirëmbrëma gjithëve dhe shpresoj që kjo e premte t'ju ketë gjetur mirë, sepse është një situatë disi e vështirë me marrje virozash, marrje nga spak, pengmarrje mandatesh, na ka rënë imuniteti komplet si popull, si shtet, po edhe si infrastrukturë, se nuk e di a morë vesh ti që për të shkuar në Korç, duhet marrësh malet. Unë kam gjetë një rrugë më të shkurtër. Si më të shkurtër? Po sa mirë t'ja themi njerëz. S'ka pse i shkon fare maleve, Tiranë, Bullgari, Sofje, Bullgari, Korç. Për 3 ditë jenë Korç. Turizëm kulturor. Për 3 ditë tjera pasaj prapë në Tiranë. Po du të thëmë drejtën Dojna, po kalemi periudhë rrëshqitjesh të mëdha. Kemi rrëshqitje kulturore, rrëshqitje social-politike, rrëshqitje social-ekonomike, rrëshqitje mendore. Sandri, ka një javë Sandri se shmirë nga mendore. Si të pus kjo njerë, është mas. Nuk po njohi më njëri tjetër. Është viroz. Por kjo rrëshqitja fundit e dherave Dojna ishte qështja mbi tort. Po mirë, kur i rrëshqet toka në këmbë ministres, pse mos rrëshqasin edhe rrugët, Flori? Pastaj, a nuk të duk ty pak e çuditshme që pikërisht kjo katastrofë kaq e madhe, kjo kataklizëm ndodhi në momentin kur Këshilli i Mandateve duhet të shërtonte imunitetin e zonjës Balluku. Ja ku i shkon menja më. Femër, po unë e di kush e ka fare. Vërtet? Është Mërkuri në retrograd. Mërkuri? Po. Mërkuri? Komshiu im. Jo. Më njeri mbrapsht. Ja, nuk e besoj. Moj po them vetëm ters. Ja. Ai ishte burr që duket me i fytyrë të mirë. Po çfarë thua vajtin Vlorë u çatu bua. Shkoj rrëshqiti dheu, më tërë nuk më shkoj. Vetëm mendosh që ky Këshilli i Mandateve Dojna e bën mbledhje me dyert të mbyllura, se bën korrentha, na ftofet stafi. Edhe çudi sepse unë di që kryetari i kuvendit Nikua vishte trash, vishte me pelesh. Ja. Me pelesh. Në fakt, ke të drejtë se nga Korça e kanë cilësor. E kanë cilësor pelesh Korçe, por mendoj që me gjithë të korrupsion që ka kjo qeveri, mendoj, dashmë gjojnë da që jo, më mirë shkarkoj të gjithë ministrat edhe zëvendësoj me inteligjencë artificiale. Po ku ta gjenim, do ishte gjëja më e mirë që mund të bënte qeveria jonë, sepse në fund të fundit ministrat me inteligjencë artificiale maksimumi që kërkojnë janë të drejtat e autorit. Po fare më fare. Po nuk të lë njëri peng qeverin. Po fare më fare, nuk të vjen diell aty të thotë shiko se po më lëshove mua do mbytesh ti. I heq prizën dhe ciao. Më falni se e kam shumë. Kemi pa shumë filma italiane. Që marrë punë, kërësisht nuk të varet më diella pastaj, nuk të merr peshë me vete. Në fakt do të ishte mirë sikur disa gjëra në Shqipëri të zgjidheshin me heqje prize, por nuk ndodh kështu. Për shembull, a e mban mend ti bujën e madhe që bëri promovimi i projektit të portit të Durrësit, i cili do të shndrojë në një marinë jahtash dhe resort turistik në brendin Durrës Yacht Marina. E si mund ta harroj më Dojna? Si mund ta harroj? 100.000 euro metre, 10.000 euro ploma. Si mund ta harrojnë këtë? Na thanë do bëhet si Monaco Durrës. Basi derdhen 35 vite ujëra të zeza në det, tani do derdhen miliarda euro investime aty. Nuk e di, më pëlqen shumë që ti ke marrë një hije kaq pozitive dhe she dritë në fund të tunelit. Sepse kjo na jep shumë mundësi dhe nga ana artistike, na zhvillon shumë Flori. Si. Po na zhvillon pra se nuk do të çojmë më një këngë në Eurovision, po do të çojmë plot 3 këngë në Eurovision. Një e çon RTS-ja, ashtu siç ndodh tradicionalisht. Një e çon San Marino dhe një e çon Monaco. 2 herë më shumë mundësi për të fituar. Po ç'kemi bërë të meritojmë gjithë të mirën, ha? Sado që fatkeqësisht po të shkosh atje në kantier, ritmet kanë ecur me ritëm milingonash. Po çon si ka. Edhe pse janë derdhur me miliona euro për apartamente në ajër. Po një tull sot, një tull nesër, një tull pas 50 vitesh. Tani mësuaj lutem. Këto gjëra kanë rëndësi, e di ti. Për shoqen tënde, që e ke shumë gjan, a kanë mbetur në një apartament nga këto 2+1-shat? Pamje nga deti. Do të kthejnë derin.
Ti më mbushe Juta. tubën e aspirimit. Tani, për ty doja se të kam Për mua. ty. Po të shohësh mbas asaj res. Prit një sekondë se Atë nuk lart? shoh aq larg. Mbas asaj res, Ë? aty ku fillon erthohet qielli, Aha. është një 3+1 atje. Aty? Pëlqen? Po tani me pamje nga deti është aty. Për rrotullojmi? I vend. E ke bukur atë, edhe më pëlqen me pozicioni. Nuk më bind shumë Flori. Po atje ku po ikën ai avioni, Aha, sa e kaloi balkonin tënd ai avioni? po shumë përplasje. Po flet seriozisht apo? Po seriozisht, më seriozisht. Ti e ke fotosit. As unë s'po e kuptoj, po të lutem aty më përplaset avioni, si? Po çelme ul kokën e çikut për të. Ha? O Flori. Jo. Po jo pra se s'kemi rënë kështu dakord bashkë. Më duket sikur po devion pak nga ai plani fillestar. Ky pra ishte plani fillestar. Shtëpia në ajër, lekët, këcica, kaq. Atëherë vizatojmë bashkë ëndrrën e Durrës Yacht Marina dhe e ndjekim këtë material përgatitur nga Matilda Prendi. Shiko, ke edhe këtë këtu sa kalon hënën. Po jo. Aty le. Pra s'është dia festa ajo. Çfarë kam unë aty? Na shën stormi direkt. Ha, shpiu. Jo, nuk më pëlqen. Ti qo. Zhndërrimi i portit të Durrësit në marinën më të madhe turistike të Europës ishte premtimi kryesor i fushatës elektorale të socialistëve në zgjedhjet e vitit 2021. Ndërsa kryeministri Edi Rama, i cili kandidoi edhe vetë në këtë qark, premtoi miliarda euro investime dhe mira vende pune. Edhe në historinë e rajonit tonë, i cili sipas fazave dhe dogjeve të zhvillimit, për ju që flisnin për njerëzit rreth këtij investimi, do ta impaktojë GDP-n e vendit 1.2 deri 1.8% çdo vit prodhimin e përgjithshëm kombëtar të Republikës së Shqipërisë, ndërkohë që në një 10 vjeçar operimi do të jetë një motor ekonomik me një kontribut 8 miliard euro në prodhimin e përgjithshëm kombëtar, ndërkohë që do të ngrej pesh vlerën e Durrësit të gjithë Shqipërisë, vlerën e të gjitha hoteleve në Begdetin e Durrësit. Në fakt, pas këtij mega projekti, përfshiheshin interesat e biznesmenit nga Emiratet e Bashkuara Arabe, Mohamed Al Abar, i cili do të përfitonte 800.000 metra katror tokë të portit për të ndërtuar 1.3 milion metra katror rezidenca banimi e hotele dhe një port jahtesh me 280 vende. Projekti fillimisht u prezantua si investimi i kompanisë publike të Emirateve Arabe, Emaar Group. Por kur ligji i posaçëm, që i jepte të drejtën e marrjes së pronës së portit të Durrësit me vlerë 1 euro, u depozitua në kuvent, U kuptua që projekti do të ishte në pronësi të familjes së Mohamed Al Abar dhe jo të grupit Emaar, gjithashtu, plani i biznesit që u propozua ishte një tjetër mashtrim nga premtimet e fushatës. sepse ndërsa projekti ishte prezantuar me afat përfundimi 5 vjeçar në master planin e depozituar në kuvent, ai tashmë shtrihej në 20 vite. Çfarë nënkuptonte se investimet e mëdha në vlerë 2.3 miliard euro nuk do të financoheshin nga investitori, Por nga parashitjet, nga paratë e shqiptarëve dhe të huajve që do të prenotonin brenda kompleksit gjigant rezidencial. Për ta bërë më konkrete, pasuria e arabëve që do të vinin për të shndërruar në një spot të Europës Durrësin antik, rezultonte të ishte vetëm 80 milion euro. 80 milion të tjera do të merreshin kredi bankare, ndërsa diferenca 2.18 miliard euro nga shitjet në ajër. pra, e përsërisim, investimet janë nga paratë e blerësve dhe jo nga biznesmeni i Emirateve Arabe. Ky plan nisi të zbulohej që në momentin kur shitjet për projektin e portit të Durrësit nisën nga kompania Eagle Hills Real Estate Development në gusht të vitit 2022, disa muaj përpara se marrëveshja me shtetin shqiptar të depozitohej në kuvent dhe përpara se plani i biznesit të merrte miratimin. Dhe këtu jemi përpara një skandali. Sepse, sipas asaj që kompania Eagle Hills ka deklaruar në bilance, rezulton që të ketë argëtuar përgjatë këtyre muajve 750.000 euro, pa patur asnjë dokument të rregullt dhe pa patur të drejta pronësie në tokën e portit të Durrësit, ku po shiteshin rezidencat, pasi deri në këto momente asnjë nga zonat kadastrale nuk ishte kaluar në pronësi të saj. Në rastin më të mirë, ky është një mashtrim ndaj qytetarëve dhe shtetit, sepse askush nuk ka të drejtë të shes pronë mbi asetin publik pa marrë të drejtën e pronësisë mbi të. Por, le të vazhdojmë. Kompania e përbashkët me shtetin shqiptar, Durrës Marina, u themelua disa muaj pas fillimit të shitjes së apartamenteve në Letër dhe 2 muaj pasi marrëveshja mes Eagle Hills Real Estate Development dhe kompanisë së shtetit shqiptar, Albanian Seaports Development Company, u miratua në kuvent. Akti i themelimit u nënshkrua më 30 janar 2023 dhe regjistrimi i firmës Durrës Marina në qendrën kombëtare të biznesit u krye me 23 shkurt. Kompania Eagle Hills zotëron sipas marrëveshjes 67% aksioneve, ndërsa shteti shqiptar 33%. Shitjet në ajër, që nisën të kryeshin ligjërisht përmes zyrave në Tiranë dhe Durrës, ekzistonin vetëm në letër apo në imazhe 3D.
shumë zëra publik, ekspertë dhe opozita kundërshtuan fortë zhndërrimin e portit të Durrësit në marinë turistike, pasi dëmtonte interesat ekonomike të vendit dhe rrezikonte të zhdukte portin më të madh të vendit. Pavarësisht debateve politike, pyetja logjike ishte: a ja vlente të humbin portin tregtar për t'ia dhënë këtë aset një kompanie private ku shteti ka vetëm pakicën e aksioneve 33% dhe nga ana tjetër, porti i ri tregtar parashikohet të ndërtohet në zonën e Porto Romanos, ku vetëm për fazën e parë të zhvillimit të tij, kosto e ndërtimit është 390 milion euro. Kjo kosto nuk është llogaritur në formulën e ndarjes së aksioneve te kompania Durrës Marina, që do të operojë dhe vjen fitimet nga ky projekt, që do të ishte veprimi më normal. Gjithashtu, nuk janë llogaritur as kredite marra vitet e fundit për realizimin e tyre dhe që vazhdojnë të paguen apo vlerësimi se sa ka qëndër vite vlera e investimit në portin e Durrësit. Për ta bërë të qartë, nuk ka patur asnjë vlerësim real të portit që po rrafshohet për interesa private. Llogarit nuk u bën as për vlerën e tokës publike që jepet kompanisë për zhvillim, për taksën e strehimit që i falet investitorit dhe taksën e ndikimit në infrastrukturë. Sipas një llogaritje, pa futur studimin se sa kushton porti i ri i Durrësit, vetëm toka, taksat që falen dhe kosto për ndërtimin e tij kapi një vlerë për kontributin e shtetit në këtë projekt për 665 milion euro. Në biznes planin e miratuar, në përfundim nga projekti do të grumbullohen 3.2 miliard euro të ardhura nga shitja e apartamenteve, parkimeve, operimi i njësive tregtare, hoteleve dhe marinës së jateve. Fitimi nga taksat parashikohet të jetë 854 milion euro. Mëtej, sipas përqindjes së aksioneve, shteti do të marrë 281 milion euro dividend dhe 234 milion euro taksa, ndërsa kompania e familjes së Mohamed Alabar, Eagle Hills, fiton 572 milion euro. Tani, pak matematik, por ju lutem, ndërprisni çdo gjë. Lini për pak sekonda celularët dhe jeni të vëmendshëm, sepse kjo që do të dëgjoni është tepër interesante. Në projektin e përbashkët me Alabarin, shteti shqiptar ka kontribuar me 665 milion euro dhe do të marrë në fund 515 milion, duke rezultuar me 150 milion euro humbje. Nga ana tjetër, familja Alabar investon 80 milion euro para të vetat dhe 80 milion euro kredi, duke përfituar në fund plot 572 milion euro. Tani, merrni celularët dhe vazhdoni për terezin tuaj. Sidoqoftë, edhe pse projekti u miratua me një plan financiar tërësisht në favor të palës private dhe me shumë pak kapital të saj, le të shohim pak historinë e tij. Sipas asaj që vetë kompania reklamon në rrjetet sociale, 3 vjet pas nisjes së punimeve, gjendja është e tillë. Kanë përfunduar vetëm 3 godina dhe 2 të tjera janë ende në ndërtim, ndërkohë që masterplani i miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë parashikonte që në fazën e parë të projektit të ndërtoheshin nga 1.3 deri në 2 milion metra katror apartamente dhe hotele brenda 7 viteve. Pra sot, që jemi afër mesit të fazës së parë të projektit, do të duhet që të kishin përfunduar rreth 1680 apartamente, gjë që nuk ka ndodhur. Madje është shumë larg të ndodhë. Kjo e curie nga dalë të projektit shihet edhe te vlera e ulët e parave që janë shpenzuar për të investuar, të paktën për vitin 2023 dhe 2024, për të cilët kompania ka dorëzuar bilancet në qendrën kombëtare të biznesit. Sipas tabelave, për këto 2 vite, vlera e punimeve të kryera është 41 milion euro. Shumë larg miliardave që u premtua në fillim të projektit. Numri i punonjësve të kompanisë Durrës Marina është 55. Edhe kjo shumë larg shifrave të mirapunësimeve që do sillte projekti. Sipas masterplanit dhe pasqyrave të flukseve të paras që kompania private ka premtuar në marrëveshjen me qeverinë shqiptare, për 7 vitet e fazës së parë do të investoheshin 595 milion euro dhe nga shitjet do të mblidheshin 990 milion. Por realiteti është krejt i ndryshëm. Kompania ka arritur që të investojë deri më sot vetëm 10 milion euro kapital nga aparatet veta dhe pjesën tjetër nga shitjet e apartamenteve në ajër. 10 milion euro janë vetëm 12% e shumës 80 milion euro që Eagle Hills Real Estate Development zotoi se do të investonte. Por gjithashtu, edhe parat që projektohet të mblidheshin nga parashitjet duket se nuk kanë patur ecuri të mirë. Për vitin 2023 dhe 2024 janë mbledhur vetëm 36 milion euro. Ndërsa projekti vijon me këtë ecuri, Marina Turistike e Durrësit e premtuar si një nga projektet më të mëdha të realizuara ndonjëherë në Shqipëri, vetëm për fazën e parë do të përfundojë pas 30 vitesh. Ndërsa për të mbyllur projektin e plot do të duhen 80 vite. Një afat shekullor, të cilin askush në zyrat e Durrës Marina nuk e tregon. Ato që kemi lanshuar sa godina, sepse janë sa të rezervuara dhe të shqitura. Të gjitha? Po. Sa godina të në? 9 godina janë mbaruar? Po, janë mbaruar totalisht. Dhe që pash të projekti që kishin dhirë ishin 3 godina, thonë që kishin mbaruar. Janë duke punuar për të dorëzuar. 2 nga godina do dorëzohen këtë vit. Janë po të dyja. Dhe në të tjera duke u punuar. Të mbaruara totalisht apo duke u punuar, se s'po e kuptojmë.
kursuar duke u punuar akoma se në ngritur. Jo, akoma se ngritur, jemi duke përmirësuar tokën, dokumentet. Gjithçka në 3D me një fjalë. Prandaj, është momenti t'i hapim letrat. Unë jam Matilda, jam gazetare nga emisioni Piranja. Dëgjoj, vetëm shikoj, shqetësohu, thjesht dua të flas me administratorët. Nuk jeni pse shqetësoheni. Të lutem, merr administratorët dhe dua t'i bëj disa pyetje. Administratorët nuk e Dhe dua t'i bëj disa pyetje në lidhje me projektin, sepse është duke u vonuar, apartamentet nuk kanë përfunduar, nuk duam të dim kur do mbaroj faza e parë. Të lutem. Po pra, po të lutem, atëherë fol vajza. Me që ishe ti personi, atëherë të lutem, qetësohu, nuk jeni pse largoni. Punonësit largohen në panik, pa pranuar të na japin asnjë sqarim. Por mes tyre ndodhet edhe një nga personat më të rëndësishëm të kompanisë. Michel Saja, kreu i shitjeve dhe marketingut, i cili çuditërisht vrapon drejt derës pa pranuar të na flas për suksesin që kanë korrur këtë kohë. Por pas pak momentesh, doron mendje dhe përballet me ne. Can you give me her number? No, I cannot do this because Can you ask her? you can enter to Shukabaya. It's very easy. Yeah, I know, but it's not available, this number. That's why I came here. I'm waiting for administrator. Se çfarë lidhje ka biseda jon me telefonatën urgjente që i ka bërë policisë, vetëm Micheli mund ta di. Everyone knows that we don't have nothing to hide. All the information we give them. If you don't have anything to hide, why you don't call your administrator? It is Because they not- want to talk to her. No, it is not allowed from Mr. Arab any allowed to make interview or to go anyone in the. He's the only one that provide information about the project. He's the Okay. one that go into. The founder, okay. Yes. Sa keq që themeluesi nuk ndodhi në Zyrë e as në Shqipëri, sigurt ishte, me siguri do të na kishte takuar me shumë dëshirë. Unë jam Matilda, gazetare nga emisioni Piranja. Ne thjesht po I bënim disa pyetje. You feel safe now that police is here, so we can talk politely. I just want the administrator, that's all, to talk with her. Can you call her to tell her that I'm here? Piranians, they are here. They want to have a call with you or talk with you. They can come to Durrës. Which hour you are available? She's not available today. Tomorrow she'll be in Durrës. She told me not to give you her phone number. I can go tomorrow, so she's available tomorrow? Tomorrow she's in Durrës. Okay. Ja pra, kaq e thjesht ishte. Kaq kërkuam edhe ne. Ndaj, me të gdhire nesërmja, nisemi për në Durrës për të takuar administratoren Elisabeta Hajrullaj. Ashtu siç na u premtua nga telefonata që ajo bëri me Michelin. E di që jemi pushime, po ka ardhur më pita gazetare nga Pirani, po është takimin ju. Sa pritëm pushime në parlamentin, po më konfirmoj që nuk ka lënë asnjë takim ai. Ne kemi folur dje me Michelin dhe Micheli foli në telefon, ne kemi të regjistruar të gjithë gjën dhe I tha që të vinë nesër të zyrat. Kjo do të thonë që është një takim dhe mund na presë dikush tjetër mbase nëse nuk na pret dot administratorja. Prandaj të lutem merr edhe një herë Michelin se nuk më duhet komunikim serioz. Ata më kanë thënë të vi sot, kështu që thuaj, faleminderit. Takimet I menaxhoj unë këto, kupton dhe mua nuk më ka një Fare asgjë. asgjë që kemi takim, kupton? Tani këtu dikush është gënjeshtari I keq. Ose Elisabeta, ose vajza e recepcionit e cila menaxhon edhe takimet e shefes, ose Micheli. Hello, I am Matilda Prengdi, the journalist that we met yesterday. Yes. Yesterday you told me that Elisabetta will wait for me today, but I'm here now and she's not here, she will not come and she doesn't know for this meeting. I made the call in front of you, and I told you yesterday was not in the office, today she's in the office, but I cannot manage her schedule. I came from Tirana here. Look, I want to ask some questions about the project. I think you know all the information that I need. So I want to ask some questions in Albanian. Sa apartamente kanë mbaruar këtu në Durrës Marina? Mund ta di të lutem se di që shumë mirë që ti flet. Okej, sa po na e mbylli telefonin. Atëherë, duke qenë se askush nuk po na pret dhe nuk do t'i përgjigjet pyetjeve që kanë interes publik, ne po ja drejtojmë në këtë mënyrë. Sa apartamente kanë përfunduar deri më sot? Në çfarë faze jemi deri tani? Kur do të përfundojë faza e parë? A kemi një afat? Çfarë ka ndodhur që projekti po vonon kaq shumë? Pasi nuk morëm asnjë përgjigje nga kompania, e vetmja gjë që na mbetet është të vizitojmë kantierin. Për të parë nga afër se sa kanë avancuar punimet. Nuk e dim nëse mund t'i quajmë të përfunduar këto lloj godinash. Në videon që kompania ka postuar në rrjetet sociale pretendohen se këto janë godinat që kanë përfunduar. Por nga vëzhgimi që ne po bëjmë në terren, duket se realiteti është krejt i ndryshëm. Kjo është gjendja e punimeve. Skelat janë ende këtu siç e shihni, punëtorët janë duke punuar. Ja dhe situata e njësive tregtare. Me këto ritme,
Mendojmë që punimet do të përfundojnë pas 30 vitesh. Këtu flitet vetëm për fazën e parë, pasi për projektin e plot do të duhen edhe 50 vite të tjera. Tani do ju tregojmë për një rast shumë të trisht që bëhet fjalë për njerëzit që kërkojnë ndihmë mjekësore tek klinikat private. Bëhet fjalë për një djalë shumë të ri i cili shkoi thjesht për të hequr një nishan dhe që sot që flasim është duke luftuar për jetën e tij. Çfarë bën edhe më të rëndë është fakti që këto klinika shëndetësore mbijnë në Shqipëri si kërpudhat pas shiut dhe fatkeqësisht pa patur as stafin e specializuar. Jo vetëm kaq, por përdorin edhe gjas me receta me ilaç të pacertifikuara që gjoja janë të trashëguara brez pas brezi. Dhe pikërisht ky ilaç çuditbërës u përdor edhe tek pacienti i cili është denoncuesi ynë. Fatkeqësisht ai sot të vuan nga një grad i avancuar i kancer të lëkurës, quajtur ndryshe si melanoma. Një histori shumë e trisht, e cila është ndjekur nga afër nga piranja jon, Jonida Mukja. Në vitet e fundit, rastet e kancerit të lëkurës në Shqipëri janë shtuar ndjeshëm. Shkaqet janë të ndryshme dhe lidhen në një sër arsyesh që nga gjenetika, ekspozimi ndaj diellit e deri tek shtimi i ndotësve në ambient. Por le t'i lëmë janë shkaqet dhe të kërkojmë të kuptojmë se cilat janë format për të kuruar këtë sëmundje, e cila në gjuhën e mjekësisë njihet si melanoma. Sepse në protokollet mjekësore, kurimi i gabuar i saj mund të jetë sinjali i parë për një sëmundje vdekjeprurse. Ndaj për këtë, na duhet t'ju sjellim rastin e dhimbshëm të një 35 vjeçari nga Tirana, i cili ka pranuar të ndajë me ne historinë e keqmjekimit nga njëra prej klinikave të shumta që marrin përsipër të trajtojnë raste të tilla kaq delikate. Një nishan që kisha në krah të majt, filloi të lëvizte, filloi sikur të më krohesha dhe po shqetësohesha që të shkoja të bëja një vizitë. Nuk dija sepse nuk kisha marrë ndonjëherë me dermatolog, fillova të kërkoja online dhe rastisa në disa video të klinikës Troka. Me qendër në rrugën Astrid Balluku në Tiranë, e cila prej vitesh reklamon trajtimin e kancerit të lëkurës dhe të nishaneve pa rreze dhe pa bisturi, por me mjekësi alternative. Asnjëherë nishanet që ne trajtojmë përmes solucioneve tona bimore nuk kanë shkaktuar problematika në të ardhmen dhe keqja e nishaneve është totalisht e sigurt përmes solucioneve tona bimore. Një premtim që për çdo që i druhet operacioneve tingëllon si shpëtim. Për më tepër kur pacienti mëson se trajtimet tek kjo klinikë bëheshin përmes një solucioni sekret të trashëguar brez pas brezi nga pjesëtarët e familjes Troka. Një kur pa formulë të deklaruar, pa certifikim dhe pas një dokument zyrtar që të vërtetoj efikasitetin e tij. Fakte që sidoqoftë nuk janë marrë në konsiderat nga i riu. Shkova te klinika, aty takova doktor Laverstrokën. Kjo klinik trajtonte kancer të lëkurës, nishanet, melanomën malinje, gjë që unë nuk e dija që mund të isha melanom, ama e dija që këtu mund të merrja një diagnozë, tregonte se çfarë do ishte gjë problematike apo jo. Pash që këta ishin ekspert nga aq informacion sa kisha unë së kohë, ka qenë data 27 dhjetor, bëra konsultën e parë dhe doktori sapo e pa nuk është se i pëlqeu, më tha që duhet ta heqësh patjetër. Po larmova pak, e përjetova pak si çështje, vendosa mbas 2-3 ditësh të vazhdosha me mjekimin që kishte ai. Ai më tha që ka një ilaç që kishte shpikur stërgjyshi i tij 100 vite para. E përsërisim, të riut ju ofrua një formulë 100 vjeçare e mjekimit të kancerit, e pa konsultuar me mjekësinë bashkëkohore, por që për doktor Laverin ishte më e mira e mundshme. Përbërja është sekrete, nuk është e patentuar dhe nuk është e certifikuar në asnjë vend, vetëm ky e di, ky dhe goca vet. Pavarësisht kësaj, i shqetësuar me gjendjen e tij, 35 vjeçari vendos t'i besoj kurrës sekrete të këtyre dy mjekëve. 30 dhjetor vendosa që të shkoj ta heq nishanin të ky. Nëpërmjet një praktike që bie ndesh me çdo standard mjekësor, sidomos kur bëhet fjalë për një melanom të dyshuar, që është një formë tepër agresive e kancerit të lëkurës. Pas ndërhyrjes parë, që i preku nishanin, në recetë lexohet emri i tij, doktor Laverstroka, dhe poshtë lexoni i përgjithshëm, dhe nuk u interesova shumë për doktorin, përveç se çfarë pash online apo të investigoj nëse ky është licencuar apo jo. Në ato momente të vështira dhe i pasigurt se çfarë po ndodhte me shëndetin, të riut nuk i shkonte as pak në mend të interesojë për aftësitë
të dy mjekëve që kishin marrë përsipër kurimin e tij. Ne si popull jemi mësuar që tumori është i keq. Kemi dëgjuar që skaner të rrezet e përkeqësojnë situatën. Kemi mësuar që operacioni në momentin që ti e prek e përkeqëson situatën dhe mund të shkojë në grada shumë të këqija. Ndërkohë që ai thoshte që as nuk të operoj, as nuk të bëj skaner, as nuk të bëj rreze. Ndërkohë që ky thjesht e pa me një kamerë që zmadhon nishanet, që shifte a ishte e plasaritur apo ishte tumor, por që shef nga afër të zmadhuar në rezolucion të lartë nishanin se çfarë përbërje ka. U inkurajova sepse ky thoshte që nuk bëj operacione, unë nuk bëj rreze. Po nga ana tjetër hapitesha sepse ky nuk të rekomandonte as analiza gjaku, as eko, as skaner, as grafi, as një gjë. Të shoh, të prek, pasi kontrollonte limfonodujt në sjetull, edhe kaq. Hyrën me datë 30, pasi mori një material të vogël, pas biopsisë më mbrapa, doli që është 1.8 mm. Materialin si ema? Nishanin u pre, u qa dhe u mor një material shumë i vogël, diku ke 1 mm e gjys. Me një shiring, shiringa është ajo që e shtyn që ka të gomën e zezë, atë e ngjyen tek ilaçi edhe e injekton tek plaga, që ai hapi vet. Pasi e injekton, në fakt në fillimisht ka dhimbje, por normalisht është plagë e hapur. Le të fillojmë me heqjen e disa nishaneve. Kjo ishte seanca e parë e pacientit 35 vjeçar, e cila do t'i zgjaste rreth 15 minuta. Pastaj të jep një recetë që ti mund të marrësh një pambuk edhe jodio për ta mjekuar çdo 2 orë. Të nesërmen do kthehesha prap për ta mjekuar prap. Edhe ishte data 31 dhjetor, domethënë unë kam takuar vetëm doktor Laverstrokën. Afërditën jam takuar vetëm ditën e fundit që nga vajt në klinikë. Më shpjegoi që procedura e fillimit kushton 1.500 euro. Në 1.500 euro përfshin heqjen e nishanit, pa u klasifikuar si tumor. Në rast se diagnoza do ishte që është melanomë malinje, do paguaja edhe 1.500 euro tjera për ta trajtuar si melanom. Problemi më i madh ishte që ishte në merak ashpërhap në trupin tim dhe ai nuk kishte se si ta shifte, pa bërë një skaner, një analizë gjaku apo një grafi apo një eko etj. Ndërkohë që nuk më rekomandonte asgjë. Asnjë analizë paraprake, asnjë ekzaminim imazherik, jashtë çdo protokolli mjekësor, por duke u bazuar vetëm në një kontroll vizual. Praktik kjo që ngre pikpyetje serioze për metodat e kësaj klinike. Thjesht e mjekonte dhe nuk bënte asgjë tjetër. Çdo ditë unë i çoja foto plagës që unë kisha se si ishte, deri kur të bëhesh ekore që ta hiqnim e ta mjekonim prap. Dhe nga fundi janari diku nga data 20 e ca, më vjen përgjigjja e biopsisë që ti je me tumor malign. Ai ka dhe këtë metodë që të bind. Unë marr pjesën e materialit edhe pastaj fillojmë direkte me heqjen e nishanit. Në rast se kjo del që është melanom malinje, ne jemi përpara 3 javë që kemi filluar ta heqim nishanin. Nuk presim që kjo të dalë tumor, pastaj ta heqim. Pra ne heqim me një herë, pastaj çfarë do që të dalë, ne prap këtu do të jemi. Në çdo trajtim mjekësor, qëndrimi i mjekut konsiston në 2 hallka. Daton protokollin diagnostik, bën ekzaminime që çojnë drejt vendjes së diagnozës, pasi vihet diagnoza, bëhet protokolli mjekues. Biopsia i vë vulën diagnozës. Mendova që është okay, është mirë edhe thashë kemi vënë përpara si punë. Ndërkohë që ajo ishte komplet procedurë gabim pas informacioneve që mora më mbrapa. Kur mora informacionin që është melanomë malinje, realisht u shokova, nuk isha në gjendje të për 2 ditë. Pash që biopsia ishte bërë kesalus, por diagnoza nuk më ishte e qartë sepse ajo thoshte është më e përputhshme me melanom malinje. Gjë që nuk thot as është as nuk është. Thjesht është më e përputhshme, që mua nuk më binte që realisht kjo është melanom apo jo. Për te ngarkesës psikologjike, i riu duhet i përgjigjet edhe kërkesës financiare të 2 mjekëve, e cila pas zbulimit të diagnosës ishte dyfishuar. Më tha duhet shkoj ke klinika, duhet jepsha edhe 1.500 euro tjera sepse ishte tumor malign. Nuk kisha lek me veta të ditë se normalisht duhet t'i triqja, duhet t'i sistemoja. Ja kam dërguar pas 1 jave, nga data 1 janar, deri kur ka dalë biopsia, unë e pyesja a duhet të bëj analiza gjaku, eko, gjëra. Jo, më thoshte nuk ke nevojë. Sepse unë të shoh si je, unë të prek, edhe ti je në rregull, nuk ke pse bën. Kjo qasje as pak profesionale e mjekut dhe metodat e tij të panjohura në asnjë protokoll mjekësor e kanë bindur të riun që më në fund të shkonte në një klinikë tjetër. Doktoresha që pa atje u lemeris dhe tha nuk mund të t'jap një raport të grafisë, ti ke një pull të zezë në krah të majt edhe nuk e di çfarë është. Ja shpjegova se çfarë ka ndodhur, pati një reagim shumë të fortë. Sigurisht ajo hallin më të madh edhe më bëri më shkundi në fakt, edhe ja di për faleminderit.
sepse ishte jashtë çdo protokolli. Pas asaj periudhe të çuar dëm nga dy mjekët, pacienti nuk humbet më asnjë minutë, por kërkon të rikuperojë kohën e humbur. Për më tepër sepse gjendja e tij shëndetësore po përkeqësohej. Preva biletën, shkova në Itali, u operova në Itali, që e hoqa gjithë nishanin. Doktori tha që biopsinë që ke bërë në Shqipëri ta marrë dhe ta sillesh tek ne. Unë e marr biopsinë tek Salusi edhe e çoj në Itali. Dhe laboratori në Itali nxori që doli vetëm si nekroz, që është djegje, edhe nuk doli asgjë tjetër, se normalisht ishin djeg gjithë qelizat me ilaçin që ky kishte dhënë. Edhe biopsia që unë kisha marrë nga Salusi doli që është melanoma linje e gradës 4. Domethënë konfirmohet 100% stat shumë i rrezikshëm, stat maksimal i tumorit që ti mund të kesh. 2 biopsi, i njëjti material i lëkurës dhe 2 rezultate krejt të ndryshme. Aty pata një shok tjetër, doktori në Itali kërkonte urgjentisht skaner të gjithë trupit, më kërkonte urgjentisht analiza gjaku, më kërkonte urgjentisht eko, dhe gjëja më urgjente ishte të bëja një operacion. Tani jam akoma, domethënë që kam krahun empir, kam shpatullën empir, pasi janë prekur shumë nerva, domethënë vazhdoj vuaja pasojat e operacionit. I gjithë ky kalvar me ngarkesa psikologjike, por edhe me vuajtje fizike, e kishte një kosto as pak modeste për xhepin e pacientit, i cili pak kohë më vonë do të rikthehej në klinikën Stroka për të tërhequr pagesën e dytë prej 1.500 eurosh, e cila ishte dhënë për trajtimin e melanomës. Shërbim që nuk e kishte marrë, pasi kishte ndërprer raportet me 2 mjekët, duke i besuar një klinike në Itali. Kur unë u ktheva nga Italia, nga operacioni i parë, shkoj ke doktorit, por ndërkohë që unë nishanin e kisha hequr. Unë tash doja t'i kërkoja lekët mbrapsht, pjesën e dytë. Të them drejtën, u operova në Itali. E bën operim? Po, e bëra operim. Bën dhe qendrën? Jo, vetëm atë pjesën, do bëjmë biopsi tjetër. Me thënë drejtën nuk kam asgjë me ju, apo me metodën tuaj, po isha më i qetë. Nuk kam qenë Terezi, po nuk po rrugove do. Ne kemi patur sukses, po krahasisht shumë më. Nuk kemi ndonjë konkurrent më bot. Këtu jemi në një delir që nuk e dim nëse vjen nga mosha apo nga ndonjë problem tjetër. E rëndësishme është që sapo e dëgjuam edhe këtë. Nuk kemi ndonjë konkurrent më bot. Klinika Stroka nuk pas ka konkurrencë në të gjithë globin. Kjo biopsia e Salusit, sa sakt mund të jetë domethënë? Për mua shumë e pak. Edhe pasaj për shtypet e ofisme. Të material që mora, mora mas tumorale. Doja të të pyes çfarë për punën e pagesës dytë, që është për përqesën e ndjekjes të melanomës. Tash që unë nuk do e vazhdoj. I thejmë ne. Po. Ne nuk thejmë. Jënë. Doktor Stroka tregohet i prerë. Lekët nuk do të kthehen mbrapsht. Edhe pse në një rast të ngjashëm e në një vend normal me rregulla e ligje, nuk do të mjaftonin lekët e një banke për të dëmshpërblyer një pacient të keq mjekuar. Pagesat ishin 1.500 për tharjen e nishanit dhe nëse del melanom, është dhe 1.500 tjera. Gjë që unë i paguajta dhe 1.500 tjera, por nuk është se vazhdova si për zhdurë dhe s'kam bërë asnjë seancë. Domethënë për 1.500 është në dytë. Ndërsa bëhet ky debat mes pacientit të keq mjekuar dhe mjekut të moshuar, në diskutim hyn vajza e tia Fërdita Stroka. Marrja përsipër e pacientit pa diskutim, edhe telefonatat që kemi bërë me doktoreshën në biopsisë të gjitha ne janë ato, sigurisht janë kostot e profesionit, janë gjitha me arqet i katojnë. Madje kanë hekur e curimit gjithë edhe më pas të çuarit së foto. Megjithatë, me qënë se ne kuptoj që kemi edhe kostot të tjera shtes, ne nuk i marrim me zor pacientët, por edhe nuk është shumë normale, megjithatë mund të vini dakord me diçka me doktorin edhe Jo, e kemi sharuar. megjithatë do ta flas. Megjithatë kjo është marrëveshje mes njerëzve. Unë i mbylla me punët me atë klinik. Kur kam vajtur për herën e parë në klinik, doktori më ka thënë, kam ilaçin tim sekret, kuroj tumoret e malinje prej shumë vitesh, edhe me foto, me figura. Më thënë, është shumë korrekt në atë që thot. Është vendimi im që kam vajtur atje. Tani problemi është, a duhet lejohet ky që ta bëj këtë punë? A duhet lejohet ky që të reklamohet dhe shteti? A duhet ta lejoj këtë që të kuroj
tumore kur ai nuk është për atë punë, edhe ilaçi a është i certifikuar për atë? Për këto pyetje ende pa përgjigje për 35 vjeçarin që sot ndodhet ende në rrezik për jetën, ne ju drejtuam urdhrit të mjekëve të Shqipërisë, sipas të cilit Dr. Laver Stroka është i regjistruar si mjek i përgjithshëm. Asnjë lidhje me onkologjinë dhe dermatologjinë, e aq më pak për kurat me sëmundje të kësaj natyre. Gjithashtu, leja për ushtrimin e profesionit me numër 72 të 16/11/2015 ka skaduar në 16/11/2020. Që do të thotë se mjeku në fjalë është jashtëligjshëm në ushtrimin e profesionit. Edhe Afërdita Stroka, ashtu si Jati, është e regjistruar si mjeke e përgjithshme me leje për ushtrimin e profesionit numër 599, datë 13/12/2021, e cila aktualisht është aktive. Pra 2 mjek të përgjithshëm dhe jashtë etikës profesionale pa respektuar asnjë protokoll mjekësor, kryen në mes të Tiranës mjekësi alternative për një sëmundje që ka të drejtë vetëm onkologu dhe dermatologu. Mjeku duhet të jetë i ndërgjegjshëm, i përgjegjshëm, i vetëdijshëm, ka kualifikimin për katës apo jo. Tu vlen të theksoj se mjeku duhet të njohë kufit e kompetencës së tij profesionale. Nuk mund t'i thuhet të smurit që kjo metodë e mjekësisë alternative e shëron me siguri kancerin. Por le ta pyesim një herë vetë doktor Laverin për metodat sekrete të klinikës Stroka, e cila e vijon e pashqetësuar aktivitetin e saj. Klinika jon ka një përvojë 50 vjeçare në trajtimin e tumoreve dhe një traditë familjare një shekullore me mjekësi alternative e ka aplikuar gjyshi jon. Kjo përvojë u transmetua në brezë. Të ilaç, po solucion që ju keni, a e keni të certifikuar? Ky është një produkt bimor që ka dhënë prova tash një shekull. A është i certifikuar? Ky është në proces studimor, një produkt që kalon mbi 100 persona, konsiderohet i pranueshëm. A mund të dim çfarë ka në përbërje ky solucion trajtues? Nuk na duhet masa çfarë hidhni çfarë hidhni, ja çfarë ka në përbërje? Ky është një tretësirë bimore. Në qoftë se një produkt shëron mbi 100 vet, ai e ka marrë certifikimin. Për aq kosa është në proces studimi. Nuk lejohet. Ne kemi mbi 50 vjet që kemi trajtuar mbi 30.000 persona me nishane dhe asnjë nuk ka kaluar melanom malinje deri më sot. Ju jeni mjek i përgjithshëm, i licencuar edhe pse me afat të përfunduar në 2021. Melanomat, kanceret e lëkurës, sipas protokollit mjekësor, nuk mundet dot t'i trajtoj një mjek i përgjithshëm, por të mos nishanet dhe me lëkurën duhet të merret dermatolog dhe onkolog në rastin më të keq nëse bëhet fjalë. Solucioni juaj mund të jetë shumë i mirë, ju më thoni që është në proces studimi dhe nuk është certifikuar ende, po sa zgjat ky procesi? Tani mbush një shekull, kjo përvojë që trajton. Si zgjidhni të bëni këtë lloj pune, doktor, sepse është një pacient, një djalë i ri, vetëm 34 vjeç dhe sot është në gjendje të rëndë, është në rrezik për vdekjen, doktor. Po, ky vdes për dëshirë tia. Të nuk ta lejoj se është shumë e turpshme. Është shumë e turpshme. Jo. E turpshme për dëshirë të tia. Jo, doktor, sepse keni qenë juve ata që ja keni bërë biopsin pasi është injektuar solucioni juaj. Në qoftë se ti të presim bisedon bashkë. Ka institucione të tjera që shpreh. Gjithë të mira. Ky është një mashtrim dhe si çdo mashtrim është vepër penale. Shteti këtu duhet të ndërhyjë tek pjesa që sa e lehtë është të hapësh një klinikë në Shqipëri, por nuk më duket normale që një mjek i përgjithshëm dhe jo dermatolog, kur me këtë çështje duhet merret vetëm dermatologu ose në raste kur është tumor duhet edhe onkologu. Pas gjithë kësaj, unë mora një mësim edhe unë e pësova këtë gjë, edhe unë fatin e mirë kam sepse unë më shkoj jashtë Shqipërisë. Por një person që ka vetëm ato 1.500 euro, edhe i ka gjithë kursimet e jetës, edhe gënjehet pa bërë kërkime më mbrapa, ti bëjnë dëm akoma dhe më shumë vetes vetë? Është me të vërtet për të ardhur keq që mediat, televizionet, me dashje ose pa dashje, bëhen pjesë e këtij krimi duke reklamuar ilaçe të tilla të pa certifikuara, ndërkohë që institucionet heshtin. Një gjë më bën shumë përshtypje që me gjithë këto skandale apo çuditëra që edhe Liza do t'i kishte zilis, si ka mundësi Morflor që vinë ende turistë në vendin tonë? Po si ke parë që turistash vinë? Si janë? Cop. Flori. Cop. Po mbaroj pensionin këtu. Me të njëjtën bluzë që kishte një javë në Itali, vjen këtu në Shqipëri pastaj. No, ma e cara l'Albania, Ma njëra la burrin peng që të pagunte kafet. Cop. Mirë, dhe një pyetje tjetër.
si ja bëjnë që orientohen. Se unë do me thënë, unë jam Tirana, hap Google Mapsin dhe prap nuk e gjej rrugët. Nxjerrë në përca rrugica që s'kan dalje, nuk e marrë vesh, po si ja dalin që i gjej rrugët ta turistë në Tiranë. Është shumë e thjeshtë. Kësaj pyetje, më fal, i jep përgjigje piranja janë më naiv, që është piranja. Janë më naiv, të ashgjimtarë i pirës e pirit, vizuali. Ja, kapën fundin, përfundimisht. Historin? Kapën fundin. Lënda historisë. Kujdes, piranja më e re ka dalë për kafshim. Më falni, ky është rruga Qemol Stafa. Qemol Stafa. And ky jam unë. Ky jam unë. Rruga Qemol Stafa. Okej, jeni shumë rrot. Faleminderit. Rrotje veti, po. I'm trying to learn Albanian. My friend Blerim. Thysh qafën. U thysh vet. Blerim and Altin wrote this to me. No. They told me it's good things. It's thank you and. No. This is offended. Përshëndetje. Hello. Më gjuhet rruga Qemol Stafa. Më thoni ky është rruga Qemol Stafa. Qemol Stafa. Ku është rruga Qemol Stafa po që? Ku jena jena diku këtu poshtë me nga liçeni. Somebody told me I'm around here, but I don't know. I'm not sure. Qyteti we're somewhere here. Okay. Tu më duket? Duket që thot here. Okay, thank you. Somewhere here. Jeni shumë buxhallaqe, thank you. Kjo ishte një kamerë e fshehtë nga piranjat. Faleminderit. You know what that means? E kuptoj. Është kamera e fshehtë po themu, po ti s'po kupton. Not here, shit. Ky jam unë. Please. Where you want to go? Qemol Stafa, and ky jam unë. Rruga Qemol Stafa. Oh, okay. I couldn't find. I didn't know where I was. But ky jam Centro of Tirana. Centro? Okay, but let me see where you are. Oh no. Maps? Wait. Should be here. Like in lake. You are so strange. You are around here. It isn't on the map. Ah, okay. Rruga Qemol Stafa ku ishte ja? You need to go up and then down. Okay. And here it is this, and then you go right here. Thank you, Gumar. Thank you. You are tie diku këtu, te ky është liku. Got it. Thank you. This garden here. So I have to walk all around. Yeah. Thank you. Jeni shumë rrot. Thank you. Focus on the square and then go to Rruga Qemol. Got it. So square is like this way and just go straight after that. Got it. Thank you. Yeah, Thank you. That's it. Thysh qafën. Thank you. In the center. This is center. This is Rruga Qemol Stafa. Okay. You are here. I'm here? If you go this way, right, you go in the center. Okay. Okay. Thank you. Jeni shumë budallaqe. Ti e për vete. Rruga Qemol Stafa. Ky jam unë. Rruga Qemol Stafa. Ky jam unë. Parku liçenit. Parku liçenit. Here. Liçeni ja ke rruga Qemol Stafa. Jeni shumë rrot. Thank you. Rrotje vet. Yes, I know. Ishte një kamera e fshehtë nga piranjat. Shpresoj të kem bërë për qesh. Jeni shumë të mirë. Bear their cameras. Hey, you're really cute. Can I give you this? No? Can I? Jeni shumë budallaqe. Thank you. Mbrojtja e grave të dënuara ka qenë gjithmonë prioritet për ne, një mision të cilin e zbatojmë me përpikmëri në çdo ditë.
Dhe historisë së bashkëshortit dhunues, i cili u dënua me burg për atë që bëri, kësaj radhe do i shohim anën tjetër të medaljes. Shumë drejtësie në fakt në një histori e cila duket sikur ka një fund tjetër. Piranja jon Frejar Derisa na rrëfen historinë e Leonardit dhe Gjovanës, të cilët nga dy të dashuruar përfunduan në dy armiq të përbetuar. Dhe siç ndodh gjithmonë në luftë, nuk ka vetëm dy anë të së njëjtës medalje, por edhe aktorë të tjerë të cilët përfshihen. E ndjekim. Sonte do t'ju tregojmë historinë me fund as pak të lumtur të Leonardit nga Vau Idejes dhe Gjovanës nga Bushati, të cilët pas përplasjeve disa vjeçare, akuzave të ndërsjellta dhe betejave të luftuara pas një kompromis, aktualisht janë në proces divorci. Dhe përpara se të dokumentojmë me fakte dhe dëshmi se si historia e tyre e pazakont ka prekur deri në shkatrim jetët e 10 personave, do duhet të kthehemi disa vite pas, në 2020, kur Leonardi jetonte në Itali me vajzën e tij Chiara Asokoj, 6 vjeçe, ardhur në jetë nga një martesë më parshme e cila përfundoi në divorc. Në muajin qershor të vitit 2020, baba im më merr telefon, thotë Leonard, thotë kam jo një familje të mirë, një vajzë e mirë, thotë kam menduar që të martohesh edhe një herë. Dhe kështu u bë. Kam qëndruar 3 ditë në Shqipëri, kam vajtur tek familja e Gjovanës. Edhe ju kam thënë, dua një vajzë, krijoj familje me të. Gjovana pranoi, familja saj pranuan, kanë ardhur në banesën time, kemi bërë një drek ditën tjetër dhe më kanë thënë, vajza është e jote, mund ta marrësh të kalosh jetën me të. Jam martuar me 28 gusht të vitit 2020 dhe me datën 4 shtator kemi vajtur në Itali bashkë me gjithë vajzën, me Gjovanën. I bëna letët e mojta si princesh. Mirë, po koncepti të jetuarit si princesh për Gjovanën Asakoj 20 vjeçare nuk ishte i njëjtë me atë të Leonardit, sepse pas 4 viteve bashkëtesë dhe sjelljes në jetë të dy binjakëve, ajo do të pretendonte se bashkëshortja ka torturuar dhe dhunuar në mënyrë çnjerëzore që prej ditës së parë. Në Shqipëri për gjatë vitit 2024 janë kryer 5425 denoncime për dhunë në familje dhe njëri prej tyre është bërë më datë 12 gusht nga e reja Gjovana Marku, bashkëshortja e Leonardit. 42 vjeçari na priti në banesë pa e kaluar pragun e derës, pasi që prej 15 gushtit 2024 është me mas arresti shtëpiak, ndërsa më datë 17 nëntor 2025 u dënua nga gjykata e Shkodrës me 2 vite e 6 muaj burg për veprën penale dhunë në familje, vendim të cilin e ka apeluar. Siç zakonisht bëjnë pothuajse të gjithë, pasi të paktë janë ata që e pranojnë fajsinë. Në rastin e Leonardit, çdo avokat do ta kishte të vështirë mbrojtjen e tij pasi të shihte akuzat. Jemi në verën e vitit 2024. Leonardi, Gjovana, dy binjakët dhe vajza e tij e mitur janë kthyer në Vau Idejes pas një udhëtimi të gjatë me makinë nga Italia. Kemi ardhur rreth orës 2 qerek të natës. Jam zgjuar të nesër me rreth orës 7 të mëngjesit. Atë ditë kemi pas një festë në familje, kemi qenë 15 persona duke hangër drek. Kemi marrë drekën. Në atë moment familja janë ulur për të fjetur gjumë. Unë kam qenë zgjuar dhe doja të bëja një dush për të dalë me taku dajën e Gjovanës. Por pas disa minutash vëllaja e njoftoi se duhet të dilte nga tualeti. Në banesën time kanë qenë 7 policë. Kam thënë vetëm një llav vetëm sa shumë pas keni ardhur. Kur kam shkuar në komisariat, unë kam qenë out, nuk e kam ditë se pse jam aty. Atje më thonë të ka denoncuar bashkëshortja. Kanë bërë raportin policia, më kanë fut në izolim. Por çfarë ndodhi në banesën e familjes Marku atë pas dreke 12 gushti? Policia mbërriti aty pas një telefonate të marrë për ushtrim dhune barbare nga ai ndaj Gjovanës. Në raportin e shërbimit të policisë citohet se përpara arrestimit të Leonardit, Gjovana u ka dalë para efektivëve dhe u ka thënë se burri do të më mbys bashkë me fëmijët. Bëhet fjalë për binjakët 2 vjeçar, djalë e vajzë që ajo ka bashkë me Leonardin. Pasi mbërriti në komisariat, Gjovana bëri kallëzim penal ndaj tij, duke deklaruar se e ka telefonuar ajo policinë për shkak të situatës së vazhdueshme të dhunës, si goditje me grushta e shkelma, përplasje për muri, kërcënime për jetën dhe për marrjen e fëmijëve, si dhe kërcënime për jetën e familjarëve të saj. Ajo deklaroi se e dëgjoi Leonardin duke folur me prindrit e tij për veprimet që do të kryente ndaj saj, si mbytje dhe vrasje. Këtu kemi një element tepër të rëndësishëm, të cilin duhet ta citojmë. Përpara se të bëhej nënë e binjakëve, Gjovana ishte shtatzën, por fatkeqësisht ajo shtatzanin nuk përfundoi, diçka që e tregoi edhe para opogjës, duke u shprehur se Leonardi e godiste në bark dhe nuk e çonte në spital. Referuar dëshmisë së 26 vjeçares, ai e dërgoi vonë për mjekim dhe aty mjekët i kanë thënë se fëmijëve u ka pushuar zemra. Sipas saj, ngjarja ka ndodhur në vitin 2022. Dhe fajtor për këtë episod tragjik ajo bën Leonardin dhe dhunën e ushtruar nga ai. Gjithashtu Gjovana shton në kallëzimin e saj se ka përjetuar dhunë sistematike nga bashkëshorti, që në momentin që janë martuar dhe se ai nuk e ka lejuar të dalë nga shtëpia. E reja pretendon se
dhe edhe kur ka shkuar në spital e dhunuar, askush nuk e ka ndihmuar, madje sipas saj, mjekët bashkë me Leonardin talleshin me të. Që mjekët italian tallen me një grua e cila nga dhuna e burrit përfundon në spital, këtë vështirë ta besojmë. Megjithatë, të mos nxitohemi dhe të marrim parasysh çdo fjalë të saj. Giovanna pretendon gjithashtu se Leonardi e ka dhunuar në sy të fëmijëve, madje edhe vetë fëmijët e mitur. Pretendon se e ka kërcënuar me prerje flokësh dhe denigrim në rrjetet sociale, goditje me telefon apo dhe rrahje të vajzës së madhe me vrasëse mizash. Gjithashtu, 26 vjeçare u shpreh para OPG-s Claudio Dorti se Leonardi e ka përplasur për mur derisa asaj i ka rënë të fikët, më pas kur është çuar ka pardhomën e mbuluar me gjak dhe se burri e detyronte ta pastronte. Ajo shton se Leonardi e ka rrahur edhe në sy të shokëve të tij dhe tallej me të. Për hetuesit, akuzat ishin tepër të rënda dhe për shkrimi i Giovannës për bashkëshortin ishte ai një monstre. Prandaj duhej kuptuar më mirë se me kë kishin të bënin. Në raport shërbimin e policisë së Vau të Dejës citohet që telefonatën ta ketë bërë nëna e saj, e cila është shprehur se dhëndri po më mbyt vajzën. Kushdo që do dëgjonte këto fjalë rrëqetëse, do dërgonte një komisariat të tërë për të arrestuar agresorin e më pas sipas ligjit të grumbulloheshin provat e duhura. Siç janë dëshmitë e prindërve të Giovannës, të cilët deklaruan para OPG se e kishin parë në kamera disa herë të nxirr vajzën e tyre, se ajo kohët e fundit i ka treguar për dhunën njerëzore të ushtruar nga Leonardi, dështimin e shtatzënisë së parë për shkak të goditjeve, lënien pa ngrënë dhe lloj-lloj makabritetesh që nuk ka mendje njeriu ti përfytyroj. Por duke mos qenë asnjëherë prezent me çiftin në situatat konfliktuale, deklarimet e prindërve të Giovannës nuk mjaftonin. Ndaj në pyetje u morën edhe dëshmitar të tjerë, prindrit e Leonardit. Nëna e tij do të deklaronte se Giovanna ka probleme të shëndetit mendor dhe akuzoi atë si gënjeshtare. Ajo mohoi që djali i saj ti ketë bërë diçka që ajo më pas ta kallëzoi në polici. Sipas vjerrës, Giovanna as nuk di të gatuaj dhe as nuk është e pastër. Të tilla pretendime të zonjës u mbështetën edhe nga motra e Leonardit, e cila jeton shumë pranë tyre në Itali. Po bonën, se ki këshoj thashun. Mu vjen ma keq e thash për gratë e ujë thash. Unë thash kam me çamë la. E marr shtupën, mu shikoven se posh për moment. Kur është koven me hek për i vasket, ra ujt në të komplet u darë krejt ujt. Edhe më shishti. Mua të më dali thash shpirti, ma tha, gjuhaj thash të të ba pun ti thash, edhe ti të më qesht. Kur vite dikush, vite tërp, ti ishte krejt, si me qana të fmija si hajnë, ishte gjupat. I theshëm, shkot raje pak. A din ti se shkot e undrat e vishte gjupin ma zi se kishte. Me fjalë të ndryshme, por i të njëjtit qëndrim ka qenë edhe John Marku, babai i Leonard Markut. Në deklaratën e dhënë në polici, ai thotë se dyshimet për problemet mendore të Giovannës i ka marrë fillimisht nga djali, i cili i kishte treguar se ajo ishte nevrike dhe se ishte sjell keq me vajzën e tij nga martesa e parë. I moshuari shprehet i sigurt përpara oficerit të policisë se nuk ka patur dhunë ditën e 12 gushtit dhe se nuk e kupton pse Giovanna ka telefonuar policin. Ndërkohë kjo e fundit, menjëherë pas incidentit të 12 gushtit 2024, u strehua tek qendra emergjente gruaja te gruaja në Shkodër. Atje ku pas këqyrjes fizike ju vure një gërvishtje në kokë dhe një e nxirr në këmbë, Giovanna gjithashtu depozitoi edhe disa foto të ruajtura në telefonin e saj, ku pretendonte se vërtetoi dhuna nga bashkëshorti, prova këto që ju bashkëngjiten dosjes së prokurorisë, e cila ende nuk ishte e plot. Organi i akuzës administroi akt ekspertimin psikologjik të Giovannës, kryer nga psikologja Migena Agji, e cila doli në konkluzione se gjendja e rënduar e Giovanna Markut është e shkaktuar nga dhuna fizike dhe psikologjike e ushtruar ndaj saj, të përsëritura ndër vite. Mirë po duhej edhe një ekspert i dytë që të kopësitej mirë dosja. Dhe akti i ekspertimit që vjen në bazë të një hetimi objektiv, që nën kuptojmë që të mblidhen prova, indicie, fakte dhe rrethana nga hetimi, të cilat i vijnë në dispozicion ekspertit dhe eksperti realizon procesin përfundimtar. Kemi apo jo një dhunë psiqike, kemi apo jo dhunë fizike dhe të tëra niveleve nëpërmjet aktit të ekspertimit. Aktet e ekspertimit nuk janë prova vendimtare, janë prova të cilat gjykata është e detyruar t'i marrë në unitet me provat e tjera, që do e çojë pasaj gjyqtarin në një bindje të plotë që ka ndodhur apo jo vepra penale. Kështu prokuroria administroi dhe akt ekspertimin psikiatriko-ligjor të zhvilluar nga mjeku Gjon Preçi. Këtu duhet të ndalemi pak. Besojmë se e kujtoni historinë e afërditës, nënës që e dëshpëruar kërkonte të merrte djalin e saj, të mbajtur peng nga gjyshrit. Tashmë ajo jeton e lumtur pranë tij, duke lënë pas hijet e së shkuarës dhe tentativat e vjerit, i cili kishte përdorur edhe një raport mjekësor të lëshuar pa miratimin e nënës si kujdestare ligjore, duke shkelur ligjin me të dyja këmbët. Në atë rast, në raportin mjekësor do të jepeshin edhe opinione të pakërkuara juridike në një pozicionim të hapur kundër nënës që kërkonte djalin. Dhe kush ishte mjeku që e lëshoi atë dokument? Gjon Preçi, një personazh interesant i cili si për rastësi është gjithmonë prezent kur ka histori me
prindrit hije që marrin vëmendjen e mediave. Një lloj si në rastin që po tregojmë, ku sipas preçit rezultoi se Giovanna Marku nuk vuan nga asnjë çrregullim madhor i shëndetit mendor, por vetëm paraqet çrregullim përshtatje si pasojë jetës stresante në çift gjatë periudhës 4 vjeçare. Pas këtij konkluzioni, pyetja e thjeshtë është: a mund të dilet në të tilla përfundime me një intervistim të vetëm? Një intervistë e vetme të psikologu patjetër që mund të ndihmojë për të kuptuar gjendjen aktuale, momentale të pacientit, por absolutisht për të vërtetuar nëse kjo gjendje të cilën referon pacienti vjen për shkak të dhunës 4 vjeçare apo nga martesa që personi ka patur. Do duhet që të zhvillohen intervista të strukturuara, do duhet të përdoren instrumenta të tjerë profesional dhe në të njëjtën kohë duhet matur pak edhe koherenca e informacionit që jepet nga pacienti, pra duhet një kohë e gjatë për të dalë në këtë përfundim. Ne dimë që një lloj dhune e caktuar ka disa pasoja të caktuara dhe nëse ne nuk masim, nuk vlerësojmë këto pasoja, e kemi të pamundur për ta vërtetuar nëse pacienti jon ka përjetuar realisht çfarëdo lloj dhune. Bazuar në 2 raportet e sipër përmendura, prokurori Albulena Kuliçi la mënjan pretendimet e Leonardit për pafajësi dhe deklaratat e prindërve të tij, duke u bazuar tek shenjat në trupin e Giovannës, deklarimet e saj dhe të afërmve për dhunë të vazhdueshme dhe fotot e administruara nga 25 vjeçaria. Në konkluzionet përfundimtare, prokurorja në fjalë është shprehur se ka prova të arsyeshme që 42 vjeçari të deklarohet fajtor dhe të dënohet me 3 vite burgim, ndërkohë që më datë 17 nëntor 2025, gjyqtarja Elona Mërtiri dënon Leonardin me 2 vite e 6 muaj burg për dhunë në familje, por në arsyetimin e saj shprehet se ai prej disa vitesh ka filluar të ushtrojë dhunë psikologjike ndaj bashkëshortes së tij, që në raste të caktuara mund të jetë përshkallëzuar deri në dhunë fizike, por kjo mbeti e paprovuar pasi nuk ishte prova të tjera përveç se disa fotografive të viktimës me disa të nxirra në trup, flok të prera keq apo syrin e skuqur, për të cilat nuk ka asnjë akt mjekoligjor që provon origjinën e tyre. Pra mund të jetë përshkallëzuar deri në dhunë fizike, por asgjë e faktuar. Nuk mundet që ti një dosje hetimore dhe më pas një dosje gjyqësore ta bazosh vetëm në deklarimet e një personi, pa u mbështetur në burime të tjera prove dhe në prova të tjera. Kallëzimi është i pamjaftueshëm për të bërë arrestimin e jo më dënimin e një personi. Fakti që dhuna në familje është shumë e vështirë për tu hetuar, ky është dhe thelbi i situatës. Shpeshherë organet ligjzbatuese mjaftohen vetëm me një kallëzim të viktimës dhe nuk hyn fare në thellësi të hetimit objektiv. Hetimi objektiv nënkupton marrjen e provave të gjitha niveleve, të gjitha formave dhe të jenë të pavarura nga njëra tjetra. Prova të cilat duhet krijojnë patjetër bindjen që vepra penale si dhuna fizike apo dhuna psiqike ka ndodhur me të vërtetë. Që një prokurore të kërkoj 3 vite burg për dhunë fizike dhe psikologjike, por më pas të dënohesh vetëm 6 muaj më pak, edhe pasi kanë rënë poshtë akuzat e dhunës fizike, nuk është lehtësim dhe këtë gjë mund ta bëjnë vetëm prokurore Albulena Kuliçi dhe gjyqtarja Elona Mërtiri, të cilat me sa duket nuk kanë dashur të kuptojnë ose pranojnë atë që do t'ju tregojmë tani me fakte, prova dhe dëshmi rrëqetëse nga Italia dhe Shqipëria. Në akt akuzën e prokurorisë thuhet se Giovanna gjatë kallëzimit administroi edhe disa foto për të cilat pretendoi se ishin shenja dhune të shkaktuara nga Leonardi, por e pyetur në gjykatë nëse kishte mundur të dokumentonte dhunën me foto, ajo u shpreh: Jo, nuk kam pas mundësi se kam pas telefonin të ma tjetër, nuk kam mujt. Kaq do të mjaftonte për prokurorinë ose gjykatën që të paktën t'i merrte me rezervë ato foto. Në kallëzimin e datës 12 gusht 2024, bërë në polici nga Giovanna Marku dhe më pas nga deklarimet e prindërve të saj, vjen re kontradita të mëdha që çojnë në dyshime të arsyeshme se diçka në këtë histori nuk shkon. Raporti i shërbimit të policisë asaj dite thot se Giovanna ka dalë me vrap duke thënë se burri do më mbys mua dhe fëmijët, diçka që më pas ajo vete më hoi në gjykat. Nuk kam thënë të mbra mua fëmijët, po kam dalë të kjave që shatu për ti. Për para OPG-s Claudio Dorti, Giovanna deklaroi se atë ditë telefonoi ajo policinë për shkak të një situate dhune me bashkëshortin e saj. Mirë po, disa reshta më poshtë, brenda të njëjtës deklarat, ajo shprehet se pasi kishte dëgjuar Leonardin të fliste për të, fjalë të këqija dhe kërcënuese me prindrit, menjëherë i shkruajti familjes dhe kërkoi ndihmë, ndërsa në gjykat shprehet ndryshe. Unë kam dëgjuar duke fol me vllazën e vet, duke i thënë që do më çute familja vet, edhe më i marr fëmijët. Po në raport shërbim citohet se telefonatën për denoncimin e ka bërë zonja Mara, nëna e Giovannës, e cila ka deklaruar se dhëndri po më mbyt vajzën, ndërkohë më pas ka ndryshuar dëshmi duke thënë se arrestimin e ka kërkuar Giovanna dhe në polici ka telefonuar bashkëshorti Agimi. Nga ana tjetër,
ky i fundit dëshmon se ishte nusi ajo që mori policin, pasi Giovanna ishte ankuar se nuk e linin të lante rrobat, por në një tjetër moment deklaron se vajza u kishte thënë se atë ditë Leonardi kishte marrë thikën për ta therrur dhe prandaj u telefonua policia. Për një episod të vetëm kemi 5 dëshmi tërësisht kontradiktore të ndara mes Giovannës, nënës dhe babait të saj. Mjafton kaq për të vënë në diskutim këtë moment tepër të rëndësishëm që ka qenë edhe zana filla e procesit të nisur ndaj Leonardit. Por prokurorja Kuliçi nuk e mendonte kështu, deri kur ngjarja do të merrte një kthes të papritur brenda një gjykatë. Atë ditë më ke dhënu me fjalë, nuk është puna si më ke ra. Atë kam prek me durë? Me fjalë. Me fjalë, përsërit Giovanna, nuk është puna se më ke goditur. Puna e ishte të patush në momentin e arrestimit. Po. Se nona jote sa të mbrava vajzën e shtëpisë. Nuk e di se që ka thonë ajo. Unë si kam thonë, më thu ishtëm. Dikush me të drejtë mund të pretendojë se këto fjalë janë thënë në presion psikologjik, nga frika se sa të kthehet në shtëpi, kjo grua e re mund të pësojë sërish dhunën e burrit. Por kjo teori nuk qëndron, sepse këto fjalë janë thënë në momentin kur Giovanna e kishte lënë përfundimisht shtëpinë e burrit për të nisur një jetë të re larg këtij. Nga ana tjetër, familjarët e saj, kryesisht nëna, do të tregoheshin tepër agresiv ndaj dhëndrit në çdo deklaratë që do bënin përpara jetuesve. Me po vajzën teme, veç shpirti ka ikë barbëllësht i ratë fik të i hellu për gjatë rrugës policia, me lëtta kjo policia në barbëllësht kur e kanë po vajzën temes. Bëllkina po luna, tha, për si së lunet, alo, dire sot ta po. Atë kam prek me durë? Me fjalë. Deklarimet e dy zonjave janë diametralisht të kundërta, por pavarësisht kësaj, prokuroria nuk i mori parasysh këto kontradita, përkundrazi, u soll sikur nuk ishin thënë asnjëherë dhe u fokusua te dhuna që sipas Giovannës ishte ushtruar ndaj saj gjatë qëndrimit në Itali. Dhe si çdo të bënin të gjithë, avokat, prokurore, gjyqtar, Giovanna fillimisht u pyet se pse nuk e kishte denoncuar dhunën barbare nga bashkëshorti i saj në Itali. Dhe përgjigjja nga avokatja e saj nuk ishte aq bindse. Ajo nuk ka ditur gjuhën dhe shumë herë telefoni i është mbajtur në mënyrë të padrejtë nga i pandehuri për të shmangur të mundësi. Por diçka këtu nuk shkon as pak, sepse këto që po shihni janë mesazhet e shkëmbyera mes Leonardit dhe Giovannës në kohën kur ai ishte në punë dhe gruaja e pyet për orën e kthimit në shtëpi. Ajo shpeshherë i dërgon listë ushqimesh që duhen bler. Në këto lista të dërguara thuajse çdo javë nuk mungojnë kërkesat për ushqime të mira, sende për shtëpinë, pije dhe qumësht për fëmijët e vegjël. Pra është një komunikim normal me mesazhet celulari që hedh poshtë pretendimet se grua si është mohuar e drejta për të patur në përdorim një të tillë. Por le të vazhdojmë më tej. Giovanna pretendon se Leonardi nuk e dërgonte në spital që t'i kontrollonte dy binjakët, gjë që nuk është e vërtetë. Këto mesazhe të shkëmbyera mes çiftit tregojnë qartë se Leonardi e ka dërguar dhe e ka marrë disa herë nga spitali, atje ku stafi kujdesej për binjakët që lindën para kohe. Ndaj e gjendur përpara këtyre fakteve në seancë gjyqësore, Giovanna ndryshon menjëherë version. Për me ba ekut kam shku kur ke keni lirë Me po fëmijët me nej me fëmijët, a ke shku për ti? Më ke qutëm ne më tanë rrugën. Leonardi i personifikuar si një bashkëshort dhunues dhe mizor, nga ana tjetër disponon një dosje të tërë me dokumente mjekësore, eko, vizita dhe çdo gjë tjetër që është dashur bashkëshortes, para, gjatë dhe pas shtatzënisë. Dhe më që jemi te provat, kalojmë te një tjetër detaj. Sipas Giovannës, arsye për mos denoncimin e Leonardit në Itali ishte edhe mosdia e gjuhës, por në disa mesazhe dyshimet janë që të paktën një komunikim sado të varfër ajo e ka në italisht. Siç e tregon edhe në këtë bisedë me Leonardin gjatë kohës që kishte lindur binjakët, ku Giovanna i shkruan: "Më pyeti doktoresha, fola me doktoreshën, mbrapa tha shkojmë kur të hajnë, do doktoresha të flas me ty." Këto komunikime me doktoreshën italiane gruaja i ka deklaruar edhe në gjykat. I thasha, më qatë isha fëmijët të spitali, si më tha ke doktoresha mund vish kur dush edhe natën mi pas. Por le të vazhdojmë me detajet, siç është ky më poshtmi. Është mbrojt vetvetiu dhe nuk ka basi gjami i dalë zak vetes, edhe pse ka pas në mënyrë të vazhdueshme policë që kanë ardhur te shtëpia në Itali, përse përken anës ligjore të qëndrimit atje. Pra, në banesë ka patur një prezencë të vazhdueshme policësh, të cilëve mund t'u ishte folur edhe me gjuhën e shenjave. Një deklaratë forte bërë nga nëna e dy fëmijëve më datë 12 gusht në polici është dhuna barbare e ushtruar nga Leonardi në vitin 2022, dhunë e cila sipas saj pasoi me dështimin e dy fëmijëve që ajo kishte në bark. Edhe këtu një pasaktësi, ndoshta me qëllim për të rënduar situatën e bashkëshortit. Pasi ajo në vitin 2022 i ka lindur shëndoshe mirë binjakët, ndërsa një vit më parë në 2021, si pasojë e zhvillimit të fetusit jo në pozicionin e duhur në mitër, pësoi abort spontan.
Verifikatat mjekësore thojnë që ka qenë një embrion, jo 2. Shtatzania ka qenë me një rrezikshmëri shumë të lartë sepse ka qenë jashtë pjesës së mitrës. Edhe probabiliteti për të shkuar deri në fund e shtatzani ka qenë pothuajse 0. Edhe në momentin kur shtatzania ka dështuar, ka qenë në momentin kur ka qenë duke bërë ekografinë brenda ambienteve të spitalit. Aty kam dalë jashtë me karrierë lotët, beton. Jam kthyer, kam thënë Gjovanës vishu, edhe nuk i kam thënë gjë. Gjovana ka marrë vesh pasi ka dalë prej spitalit se ka humbur fëmia. Aty filloi duke qallë Gjovana. Një dram kjo për një nënë të re, e gjitha e dokumentuar që vite më pas do të përdorej krejtësisht ndryshe nga ajo vetë. Por drama nuk është vetëm e saj. Ditët e errta të jetës në çift sapo kishin nisur. Vllahem ka kalu ditë vështira, dhe betëhem zët, ka qenë tavalin të horë bukë shpia jeme me vllon të me tjetrin, edhe i kena vërtet moje gëuna shoqeshash. Edhe ashtu në kame ka thënë, ju kujteni se do gruan, e të pus njonin kratha, vetëm ta kemi grutha se të mbrejsh dhe fëmin tha, e të mboje me hangër. Nuk ashtë mërë njërë tha pra si sam, tha stresëm, tha kur t'ni mren, tha, ja ka thi raftet, ja ka thi guzhinën, ajo nuk ashtë normale, ajo më shate mu. Motra e Leonardi, duke jetuar afër tyre, ka qenë prezente e shumë ngjarjeve që na një tjetër dimension të kunatës së saj. Elinën fëmija, qas të të përvlontem, qas të të përvojzen, se ma len ki tut ma shuj e kinona vetë, se s'te dur shpi. I thashe Gjovon, vojza është e juna, vojzen atë arrit bobi vetë, në kera si dritë në sirit edhe, sa të mund është banizmet ku ka ardhla jem, thash, e baba e me të kërku, ka kanë pru vojzen e thashe vetë kjetë ka zgjell. Po marë bobi dëna me marë, dëna me pranu, edhe unë i tham mam, edhe kejfët e vojz mam, ajo nuk i bate zdo në emër kur. Hotha nuk mban zdo kur, tha dhe kam frikë, tha me folë, tha me ta. Ej, bate zdo. Gjovana gjithashtu deklaroi në kallëzimin penal se Leonardi e kërcënonte me prerje flokësh dhe denigrim në rrjetet sociale. Në fakt, prerja e flokëve kishte ndodhur vërtet, pak ditë përpara datës 12 gusht 2024. Gjatë ekzaminimit psikologjik zhvilluar në banesën e saj në Bushat, pyetjes se kushti ka prerë balluket, ajo i përgjigjet burri në gjumë, ndërkohë në seancën gjyqësore për kërkesën e masës së mbrojtjes tha: "I ta flok si kam i to, o mi ka pranatën, o nuk e di, unë jam qu i herë për i gjumit, kur kam pa veten i shto." E pyetur në seancë nga gjyqtarja e çështjes, psikologja deklaroi: Me pikën e ballukeve, unë mendoj që Gjovana manipulon në atë rast. Gjovana manipulon në atë rast, po kush e mori për bazë këtë? Asnjëri. Të paktën deri kur vetë Gjovana tregoi të vërtetën. Nuk, ti kam prerë vet. I ka prerë vet. Ditën e ejte me datën 8 gusht, unë u ktheva nga puna dhe gjeta i kishte prerë gjitha baluket pothuajse 0. Impakti parë imi ishte thash mos i ka shkulur flok. Nuk arrita ta kuptoj se kjo për përgatiste planin për arrestimin tim. Në deklaratën e saj para OPG-s, për pos historisë së prerjes së ballukeve, Gjovana deklaroi se Leonardi në Itali e ka rrahur në sy të shokëve të tij dhe tallej me të. Por në gjykat do ta mohonte diçka të tillë. Të kanë dhënuar ndonjëherë në sy të shokëve? Një tjetër kontradikt e Gjovanës u vurej gjatë pyetjes së psikologes nëse ka patur dhunë seksuale nga bashkëshorti dhe ajo përgjigjet: Nuk e kam pasur sepse na kena ndajt në 2 dhoma të ndryshme, edhe mudhimtet edhe ftosha në dhomë, po pse po flen divan vjen. Kjo paradoksale, një person që të dhënon nuk afrohet, largohet. Ajo që ka rezulton skandaloze nga ana e prokurorisë ka të bëjë me të tilla devijime deklaratash që nuk janë konsideruar asnjëherë si deklarime të rreme, për shkak se sipas prokurores Kuliçi, këto janë fakte dytësore që kanë të bëjnë lidhje me akuzën e ngritur. Duke qenë fakte dytësore, nuk përbëhen dhe nuk mund të konsiderohen si dëshmi e rrem edhe nga ana e Gjovana Markut. Si mund të quash dytësore akuzën për prerjen e flokëve dhe dhunën në sy të shokëve, kur në thelb vetë akuza ndaj të pandehurit është dhunë në familje e ngritur pikërisht mbi këto deklarata. Dhe për më tepër kur pretendimet për dhunë në Shqipëri ranë dhe fokusi ishte për ngjarjet në Itali ku dhe Gjovana pretendonte se kishin ndodhur si prerja e balukeve ashtu edhe dhuna në sy të shokëve. Kodi penal nuk njeh faktet parsore, faktet dytësore. Njeh gjithçka në unitet me njëra tjetrën. Fakti mbetet fakt penal dhe si parsor, si dytësor, si tretësor, ai patjetër duhet vlerësuar sipas kodit penal nëpërmjet cilësimit juridik të veprës penale. Pavarësisht nga gjendja që ka personi, ti vërtet mund të mos ta marrësh për kallëzim të rrem, por duhet të krijosh një ansambël provash që të shkosh në gjykat. I lexueshëm qëndrimi i prokurorisë, sepse nëse Gjovana do të akuzohej për dëshmi të rreme, rrjedhimisht do të binin poshtë edhe akuzat për dhunë psikologjike. Dhe kështu prokurori Albulena Kuliçi do dukej sikur kishte bërë qitje bosh. Këtu të gënjeshtërta rrjedhimisht dalin edhe deklarimet e prindërve të saj, të cilët në polici kanë riprodhuar vetëm fjalët e Gjovanës dhe më pas i kanë hiperbolizuar në gjykat. Përpara OPG-s, në
Nëna e Gjovanës tha se ata flisnin me kamerë me vajzën dhe e shihnin të nxirre me shenja, por ajo i thoshte se ishte rrëzuar, ndërsa në gjykat dëshmoi se Gjovana ja ka thënë në telefon se Leonardi e ka rrahur. Marrën mos ditë vajzën, i tha më vajza je vrafër. Jo më mam, thot qartë vëramit, thot më ka rasa ka mujtë, thot grushta shtelma, thot jam plehën të ftyrë. Nga ana tjetër, babai i Gjovanës del në kundërshtim 100% të deklarimit të parë duke e mohuar çdo gjë. Ti vetë me sytë tu ke parë ndonjëherë shenja dhune? Jo. Kontradiktore lidhur me dhunën e pretenduar të ushtruar në Itali është edhe vetë Gjovana, e cila në polici deklaroi se nuk kam treguar gjë se s'doja të mërzisja familjen dhe i thosha jam rrëzuar, ndërsa në gjykat pretendoi të tjera gjëra. Te familja jemi jam anku her pas herët, i kam thonë si më kërcnan, më godet, më ka shkapet për mur, më ka qa krytin këto ke në bovenit ton gjak. Prindrit e Gjovanës gjithashtu shfaqen kontradiktor kur thonë se kanë qenë prej vitesh në dieni të dhunës së Leonardit, por nga ana tjetër nuk e dëshironin ndarjen mes çiftit. Vetëm familjes treme ja tregosha. Po më thashin rri për hatër të fëmijëve si janë të vegjël le ta po ndryshon edhe ai rri. Familjarët e saj kanë qenë ato që më kanë thënë që unë të përdor diktaturë, të përdor dhunë fizike, të përdor ndaj saj, por përgjigjja ime ka qenë jo. Nëse unë jam ai kriminali, sikur flitet nga ona atyre, pse këto tentuan që divorcit mos vijnë? Unë i kam vënë ndjeni si personalisht duke ju shkuar në banesë, po njëkohësisht edhe me mesazhe. Kush gënjen në këtë histori? Ne do të mundohemi ta sqarojmë hapasapi, sepse çdo fakt apo pretendim e kemi të dokumentuar dhe natyrisht do ta publikojmë. Ndoqëm një dram e cila shkaktuar nga dora e njeriut. Tani do të njëkim një dram tjetër, shkaktuar nga natyra. Tërmeti i 26 nëntorit. Dhe një familje e cila pret prej 6 vitesh që t'i rindërtohet shtëpia dëmtuar. Pra, tragedia është shkaktuar nga natyra, kurse mbajtja gjallë e kësaj tragjedisë shkaktuar nga dora e njeriut. Po ti nuk e ke dëgjuar atë shprehje, nuk thot më njeri Zot na ruaj nga tërmeti, Zot na ruaj nga rindërtimi. Ti e kim piranjë Lorena Rasulaj. Jeta është e gjatë, jeta ka vujtje. Por si kam vujt që të 6 vjetë e tërmetit, mos e harrofsha. Kjo zonjë quhet Luljeta Prela, është 70 vjeçe dhe prej disa vjetësh jeton e vetme në fshatin Droj të Mamurasit. Pas tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit 2019, jeta e Luljetës dhe familjes së saj do të merrte një rrjedhë dramatike. Këtu jetoj që kur jam martuar 50 vjetësh. Kanë jetuar edhe të partë brez mas brezi, pastaj ata vdiqën, jetova me burrin, me fëmijët, ka një 6 vjetë që ka ra tërmeti, ne prishi kullën e vjetër, ne doli jashtë përdorimit. Gjë që e vërteton edhe ky akt konstatimi nga Instituti i Ndërtimit, në të cilin shkruhet nga grupi inspektimit se banesa përbën rrezik për banim. Pasi shtëpia u dëmtua dhe u shpalli pa banueshme. Po, ju ngelët jashtë, çfarë ndodhi? Po, erdhi bashkia, na pruni çadrën, jetuam me gjithë djemt e me burrin në çadër, pastaj na kanë prunë nga kisha kontinierin jetot e djali me fëmin e me grun e me djal tjetër derisa ai mori rrugën dhe hiku, se s'pat ku t'jetoj e mo, tjetëri nejti në kontinier. Vetëm një vit pas ngjarjes që tronditi gjithë Shqipërinë, Luljetës i ndodh edhe një fatkeqësi tjetër. Vdiq edhe burri. E menjëherë pas kësaj humbjeje, edhe djali tjetër ndoqi të pari në emigrim. Po djali tjetër pse vendosi të largohej? Se s'mund jetote me 3 fëmijë e me 2 gra këtu. Fëmija najten më shumë spitaleve. Mam tha unë veç mos me i pas ma këta fëmijë, ta son s'kam po tjetoj, hec dik. Do vish dhe ti me mu, jo i thash unë ubi. Nuk e le gjallë, thash nuk pëmbi, ku të shkoj? Ndërkohë, sot zonja 70 vjeçare jeton sa në kontenier e sa në një dhëmë të banesës së vjetër, në kushte të rësisht të papranueshme. E për më tepër duke vënë në rrezik jetën. Këtu kam vunë hita peshirë se ma ka lagë shiu kretash në gjevoni i lagun pi kulti, prej atje dhe këtu preke. Shumë ujë shën ka. Shifa atje, edhe atje ka pikuar. S'kam pas që të bëj, ku të gatuj, ku të plej, ku të haj, jam detyruar me zërë që të hybrena. E me vu dhe plas mas me menë që po në manë në i pikë, se me kanë bjenë raketu. E kam dherë, e kam bu për ujtë që pikon, shifi lecka që i kam për me fshi dhe me ke me shumë. Përveç rreziku që më ka nosë për natë, këtu nuk jetohet edhe nga lagështira.
të mbyt, të se frymën. Me bë me mbyll në ditë derën, nuk ka boshtit hyjem rinë. Nga era e mykut, e erës lagështirës. Nëse do të bëjmë një inventar, për transparencë na duhet të përfshijmë edhe këtë kontenier me hapësira shumë të ngushta, që dikur shërbente si vend strehim për 2 djemt e Luletës dhe sot përdoret nga ajo. Por i ndërtimi, a nuk ishte një plan qeveritar që do të shpërblente, riparonte apo ndërtonte nga e para të gjitha banesat e dëmtuara nga tërmeti? Kur ra tërmeti, bashkia na tha, a do të merrni lekët me e bën shtëpinë, a do ta bëjnë shteti. Burrin e kisha në gjendje tran, shëndetësore, fëmija ishin me fëmijë dhe s'kishin takat që ta bënin, kota që do të na jepshin ato, a do të na mjaftonte, as do të na mjaftonte me marrë shtëpinë, se çdo gjë është rritur çmimi i ashtu. Na mundsinë se kishim, se ne po të kishim pas mundsi, nuk do të kishim prit deri në këtë kohë. E me vujt kështu siç kena vujt. E me ndar kështu siç jena ndar. Edhe ne i tham ta bëjnë shteti. Dhe në fakt kështu ndodhi. Prej thuajse 3 vitesh, në një distancë shumë të afërt me kullën e vjetër, nisi ndërtimi një banese të re për familjen Prela me fondet e rindërtimit, por ky objekt ende sot e kësaj dite është i papërfunduar. Filluan me nërtuan dhe muret, filluan me bërë qatin, na u dha shpresa se e marrojnë shkretën. Kur ngritën qatin, erdhë djali me pushime një muj, futi edhe ai dopore për me bërë qatin më të fortë, më të mirë. Por sa po bjem tjegullat me mlu, prit sot, prit nesër, tjegullat nuk erdhën. Mirë, tjegullat nuk erdhën, po edhe ustallarët u zhdukën pa lëngjurm. Si kanë hiku ustallarët, e kanë lënë këtë. Mos unë ngreshëm, e janë prishur. Shive, a gjërnap me motor. A bo themeli, janë bo muret, a bo ngrejha e shpis. I kanë hedhi 4 matre, ja kanë lënë kulmin, shif si janë bo lanët, shife uqi si ka mi brena, pa nuk ka shgjena, të shkoj muni i shtetit, i punëtorve edhe i djalit tim. Djalit çfarë ka bler vet? Ka ble lanë, se janë këto drurat largat, një tjetrit i ka fut ka një mes. Edhe në kulmit sipër i ka bo dyshe. Sa i ka kushtuar lënda që ka bler djali? Gjithë sejt material që ka fut, këtu ka fut 1,5 milion lekë, a për 2 milion. I ka marrë me kredi për sotin se nuk i ka pas. Bravo soti edhe sot e pagun kredin. Me pak fjalë, për vendosjen e tjegullave shkoi dëm i gjithë projekti për banesën, e cila ka degraduar ditë për ditë nga pak. Por çfarë kishte ndodhur që shtëpia të liej ashtu e papërfunduar? Për të marrë një përgjigje, shkuam në Bashkinë e Kurbinit, e cila ka jo pak probleme me procesin e rindërtimit, i papërfunduar ende sot e kësaj dite. Në rastin konkret në bazë kontaktit me firma, të kemi problematika sepse zonja Lulieta Prela her pas here ngrin pretendime që dalin jashtë kushteve të kontratës që firma kanë nënshkruar me shtetin shqiptar me Bashkinë Kurbit. Të tipit që kërkon cilësi materialesh, zehet me punëtorët, firma ankohet se po bllokon punimet për arsye se kërkon cilësinë e materialeve jashtë preventivit ose lloj materialesh të tjera. Pra, problemi na qenë nga zonja Lulieta me tekat e saj të njëpasnjëshme. To janë banesat të tërmetit, kanë një preventiv, kanë zëra punimesh të caktuar dhe firma është e detyruar të përmbahet atyre zëra punimeve. Nga kontakti që kemi pas me firma her pas here, krejt problematika dhe vonesat e rastit konkret kanë lindur më shumë nga pjesa e zërave të punimeve dhe ngritjet që ka pasur me punëtorët her pas here duke mos i lënë me punu aty. S'kemi çfarë themi, gjithë ajo zonjë 70 vjeçare pas ka luajtur me ne. Por pavarësisht kësaj sjelljeje të Lulietës, bashkia është zemër gjerë dhe ditë të fal. Prandaj, vetëm një ditë pas kësaj interviste, që në pikë të mëngjesit, ustallarët kishin ardhur dhe kishin nisur punimet në çati. Kuptohet, pa pasur asnjë lloj pengese nga zonja. Dikush mund të thotë, e po mirë, me që e nisëm punën, ja e zgjidhëm. Por jo, ne duam të zbulojmë se mos zonja Lulieta na ka gënyer duke na armiqësuar edhe ne me bashkinë. Prandaj, më mirë të hapim këtë bisedë. Meqense të gjithë janë përballë njëri tjetrit, Lulieta, bashkia dhe firma. Debatin e deklarojmë të hapur. Mua dje në bashki më thanë që duke lejuar ti të vendosen tjegullat dhe prandaj ka shkuar i gjithë situata në këtë gjendje që është sot. Kush është ai që ka pru tjegullat dhe i kam kthyer mrapa? Kush është ai? Më dal mua përballë që unë kam kthyer tjegulla mrapa. Ku di unë plak 70 vjeçë pa shkollë, se cila është cilësia më e mirë dhe më e keqe që mbi shteti mua më mlush. Kemi pas ankesa nga
punëtorët që kanë ardhur në terren për arsye se zonja ju ka kryer shqetësime për cilësinë e materialeve dhe nuk i ka lënë me punë. Julieta ka thënë që djali im ka investuar vetëm për lëndën ndrysore të çatisë që është vendosur apo jo? Po, dhe për ranën që është shtruar. Një sekond. Dhe për pjesën poshtë të themelit apo jo? Por për tjegullat që nuk janë vendosur, nuk keni pasur pretendim apo keni pasur? Ja. Ashe janë tot. Të gjithë pjesën se çfarë kanë investuar këto s'kan pas të drejtë me investuar asgjë. Më ndërhy fare. Dorëzohet sheshi ndërtimit dhe mbyllet komplet nga firma, ashtu si është në projekt. Okej, duhet ta kishte lejuar firma atëherë. Gabimi ka qenë firma në këtë rast që ka lejuar. Firma nuk duhet ta kishte lejuar. E drejtë. Atëherë është faji firmës që e ka lejuar. Jo, si ta kuptojmë ne këtë? O Aldi, një sekond, si ti je inxhinieri i firmës, duhet përgjigjesh. Besoj se je ndjeni dhe ti për situatën. Ka ndodhur ndonjëherë rast që kjo zonja ketë kthyer mbrapsht punëtorët që s'ka qenë objekt ku ka nduri, po djali zonjës apo kushdo nga familja nuk ka drejtë ndërhyj në proceset e lama të pjesë po flasim për çështje tjegullash tani. Po kjo është pengesa, që s'ka drejtë ndërhyj fare te projekti. Projekti ka pengesa. Ajo e ka bë kulmin ashtu. Pengesa është e tikullave që nuk është vu dhe janë lagur ato lanët. Do të kulmi i projekti do të zbatohet sipas projekti do të zbatohet sipas letrave dhe sipas projektimit. Më leni të kryej gjithë punën, pastaj vjen e kolaudojnë tjerë njerëz dhe futen ju brenda. Mirë, dakor. Djali i zonjës pse është lejuar nga ai firmës? Se juve i merrni masat që këtu në këtë kantier ndërtimi nuk duhet të futet askush, nuk duhet lejohet askush sepse nesër pas nesër mund të ketë aksidente. Mund të krijojnë konflikte me njerëz, pse ndërhyjnë tani të merren tjera instanca. Ai tu jemi plotësisht dakord, por prap ka diçka që nuk shkon në këtë justifikim. Juve më thatë nuk ka lejuar zonja të vendosin tigulla, ndërkohë direkt sot në mëngjes vi kishin nis punimet punëtorët. Po patjetër se do të nisin punimet sepse ka dalë moti, sot do të nisin punimet. Gjithë të kohë, domethënë, nuk i kishte lejuar zonja, dje që erdha unë, nisën direkt punimet se çuditërisht u rregulluan gjitha gjërat. Nuk u rregulluan gjitha gjërat, por pak po devijon muhabet. Në fakt, devijim është kur shpiken mosmarrëveshje të paqena që kanë çuar në degradimin e strukturës dhe në mos dorëzimin e saj në kohë, ndërsa ajo që po bëjmë ne është thjesht konstatim. Nga ky moment dhe mrapa, firma do fillojë punën dhe nuk do i ndërpresë. Momentin që do ketë problematikën më të vogël, do njoftojë bashkinë dhe bashkia do të vijë bashkë me policinë bashkake dhe policinë dhe rendit. E po shqyr, kjo ishte e gjitha, por tani është e rëndësishme edhe të mësojmë afatin e përfundimit të punimit. Sepse nuk kemi as kohë as dëshirë të kthehemi një javë po, një javë jo në Bashkinë e Kurbinit. Përfundoi çatia, do fillojnë gjithë proceset e tjera, sistemi fasadës kapota, subatimet e brendshme, ndarjet, subatimet, dyert dritare dhe gjithë. Do të them, pothuajse 50% e punëve është kryer, sot janë punë voluminoze. Konstruksioni, tullat dhe çatia tani do bëjnë gjithë punët e tjera. Okej. A ka problem gjithsej kohë lënda drusore që ka qenë brenda ka marrë lagë. Do kontrollohet gjithë, jo nuk ka asnjë, do kontrollohet gjithë tani janë çuna duke verifikuar, do kontrollohet çfarë është dëmtuar, dori parohet e dori bëhet komplet me mbules me tigulla me gjithë. Kjo është një proces që do zgjas shumë shpejt, besoj se nuk është një punë voluminoze. Besoj brenda pak muajsh mund të mbyllet. Patjetër, brenda pak muajsh. Le të shpresojmë, sidoqoftë, ne rrotull do të jemi. I kemi arruar çan klubet. Kjo duhet rokiti shkon për 2 velina tona. Faleminderit. Ne jemi të shkarkuara që mos i japim lekë. Tani. Tema e radhës do na çojë në Vlorën e 2 deteve, Adriatikut dhe Jonës, dhe gjithashtu në Vlorën e 2 realiteteve. Nga ato plazhet luksoze super shtrenjta tek ato zonat e mjeruara të Vlorës. Mjerim në plot kuptimin e fjalës, në fakt dhe ky mjerim në Vlorë, në zonën e quajtur Kodra e Portit, ka emër edhe fytyrë, quhet dëfrim, edhe pse nuk ka asgjë për të dëfryer në jetën e tij. Është kthyer në problem për banorët e zonës dhe thonë që është gjithashtu i dhunshëm. Si erdhi puna, dikur ishte gjithë lagja që rrifte njërin, sot është njëri që rreth gjithë lagjen. Fakt duket si një rast tipik për policinë, merret dhe futet brenda, por nuk është kaq e thjeshtë, pasi dëfrimi ka edhe 7 fëmijë për të mbajtur dhe për të kujdesur për ta. Piranja Jone Don Kuqi ka shkuar deri në Vlorë për të na treguar dhe rrëfyer nga afër këtë histori.
Jemi në Vlorë, aty ku mes zhurmës së qytetit, detit të trazuar nga moti i keq dhe turistëve që ikin dhe vinë, ka lindur një problem në duke i vogël, por që ka shqetësuar jo pak banorët e Kodrës mbi port. Është një zotëri që quhet Dëfrim Pashaj. Dikur ka jetuar me qira këtu dhe ka pas probleme, konflikte, pagesa, gjëra, punë të tjera dhe mori i zoti shtëpisë dhe e përzuri. Ky zotëria zuri një si tip vendi aty lart në Kodër, kur shqet dheu dhe kur shqet singurje, kur është rrezik për fëmijët. Dhe ka bërë një si tip kolibja, me plasmas, me drunj. Deri këtu, asgjë jashtë normales. Një qytetar i cili në pamundësi për të patur një banesë me kushtet e duhura për familjen e tij me 9 antar, detyrohet të gjejë një zgjidhje me mjete rrethanore, duke krijuar një stren në rrëpirën e Kodrës. Në përbot këto raste bëhen edhe filma, por problemi nis tani. Është dhe i dhunshëm, është zënë me të gjithë. Dërgon fëmijët që i vjedhin baçat, dërgon fëmijët që hedhin gur në porruk, del vet pasaj me spat dhe kërcënon njerëzit. Kjo që dëgjojmë nga goja e këtij dëshmitari, në mos alarmante është shqetësuese dhe minimalisht duhet të kërkonte ndërhyrjen e SPS-së së zonës. Por me sa duket Dëfrimi i tmerrshëm nuk pyet as për shtet e as për mbret. Që na policin Yshmet Islami, me atë është zënë është kërcënuar. Që na Piro Tahiraj, që ka bërë 2 denoncime në polici, njëri ka tentuar ta vrasë me spat, njëri ka hyrë brenda në shpinatën i ka prerë gjithë pemat. Delo Çelën, një plak 70 vjeç që ka marrë ka atë që andej. Hasan Xhelitën, Bala Xhelitën dhe së fundi tani ka filluar një konflikt me mua. Një listë e pafund personash të kërcënuar dhe dhunuar. Me sa duket ky zotëri nuk kursen as plesh dhe as të ri, madje as gratë, duke u kthyer në një bajraktar të Kodrës. Merr policin telefon dhe i thotë është kriminal, ka 3 pistoleta. Shpik, sigur unë ka marrë fëmijët peng. Vjen policia, po unë kam çdo gjë me kamera. Në një rast kur jam dëshmitar vet, kanë ardhur 10 polica dhe kanë vajt i kanë thënë hajde të shoqërojmë dek, ai ka sharë dhe i ka goditur me gur. Është here 4 që e kapin me motor, pa letra dhe pa patent. Se ky ka një gjë, mban një spat dhe të lëshohet me spat. Nga shpjegimi që na bë, duket sikur flitet për një Tarzan të xhunglës që ka ditën e tij të parë në qytet. Por nuk duam kurse si as të nxitohemi. E aq më pak të paraqykojmë një krye familjar të dëshpëruar që kanë mbi shpatulla, gruan dhe 7 fëmijë të keqveshur dhe keq ushqyer. Kur fëmijët e tij më thoshin Xhaxhelius, se unë nuk e dija, pas ka mi mali, na han këmbët, e më tregonin këmbët. Xhaxhelius, nuk kam buk, thoshin se na ha babi pjatat. Thot babi do mos ha buk, mos hani gjithë pjatat. Të shoqen e tij ka pasin problem, më parë e ka qef me thik. Akuzat e bëra nga fëmijët e tij janë të rënda. Ai na e paraqet Dëfrimin si një njeri të dhunshëm, i cili kur vjen puna për të treguar forcën dhe autoritetin e tij, nuk kursen as gruan dhe fëmijët e tij. Prandaj nën moton, kujdes po, frikë jo, u nisëm të takojmë atë. Dëfrimin e tmerrshëm që ja bën jetën më të vështirë çdo personi në Kodër. Rruga për të ngjitur në vendi ku ai ka ngritur kasollën me drur dhe plasmas është e pashtruar, me gur në rrugë, sikur të ishin lënë aty, gati për ndonjë betejë me fqinjët armiq që e urrejnë. Me të ngjitur lart, përballemi me njërin nga djemt më të rritur, i cili pavarësisht se ishte në një orar ku duhet të ishte në shkollë, qëndronte në shtëpi, duke u kujdesur për vëllain më të vogël. Banesa improvisuar ku janë sistemuar 9 antarët e familjes, është jashtë çdo standardi njerëzor, pa dyere dritare, pa tualet, pa ujë të ngrohtë, pa asnjë orendi apo elektroshtëpiake, pa ushqime dhe veshmbathje për të veçlit që jetonin aty mes skamjes, ndërsa ne po bisedonim me djalin. Dëfrimi kthehet në atë ambient që duhet të guxojmë ta quajmë banesë. Pamja e tij vërtet nuk është aq çmimësore. Por sidoqoftë ky ai personazh i frikshëm, i sopatës dhe i gurve, për të cilin na kishte folur fqinje. Ndaj ky detaj na jep kurajo për të folur. Kemi marrë një denoncim nga banorët e lagjes, të cilën vjen të shqetësuar, të kërcënuar dhe të rrezikuar nga ju. Jo, ne s'kemi probleme me njëri fare, në as me një lloj banori, Gjithë ata thonë që delon ti një burr i moshuar e ke rrahur. Jo, zotri. Ke rrah një ish efektiv policie? Asnjë efektiv policie. Kush është ky që dërgon këto denoncime? Tani s'keni pse bëni filmim, e kupton? Nuk e ke rrahur efektivin e policisë, se pastaj i ke rrahur dhe vllai? Këtë komshiun që ke këtu. Jo, zotri. Një motorist e ke rrahur me shpulla që ka sjell porosit. Jo, vlla. Në fakt po, Dëfrim. Ja ku e ke, me zë dhe me figurë për balteja. Kush e po dit? Dëfrimi të lartë. Po pëqaj, bëri gjë i shati? Këta 10 vjetë i motor. Të ka dhunuar? Ka shumë të të gjujti me grushtë me... Po, ka shumë bashkë telefonin, nuk ka shumë. Qa bëre ti pastaj? Qa do bëj asgjë i ka vlerë. E qa bëre ti kur gjujti? Për bëre në i gabim në i gjë? Asgjë valla, unë ju gjumë me gura.
Në asnjë mënyrë jo. Madje mëson edhe fëmijët e vegjël sipas tyre të gjyjnë me gura, të prishin ardhia, të prishin kopshtë. Këta që kanë bërë denoncime i ketë gjithë janë me ndërtime pa leje. Ti s'pranon asgjë? Por problemi është që ky komuniteti këtu thotë se ti dhunon. Si ju gjun me gura. Vash, një sekondë fal. Ju del me sapat. Ata që bëjnë këto denoncime, ata jetojnë vetëm, e kupton? Unë çështit me motor pa targa. S'dim ku e ke bërë. Atë i motorin unë ushqe kalamajt, nuk është një motor, shikoni tek motor fjet. Shumë mirë bën që ushqen fëmijët. Ushqe kalamajt. Ne kemi ardhur këtu për dhunën. Po keni ardhur për gjumë me gura, ju del me spat, ju del me thik. Duke qartë që dëfrimi e ka fituar betejën me banorët, aq sa edhe pse thonë se janë në hall të madh, nuk guxojnë as të hapin telefonin për të treguar të vërtetën. O Gjadelo nuk të del ty tani, se Gjadelo e ka provu një herë se ç'ishte përballë te. Ky laçja ka fri nga ti dhe mund vjen shumë keq që po e bëjmë këtë bisedë më syt fëmijës. Nuk ishte në shkollë dhe shikon në çfarë kushtesh është. Ndërsa dëfrimi vijon të mohojë çdo akuzë që fqinjet bëjnë ndaj tij, fytyra i ndryshon nga një telefonat. Alo, Isa më dëgjon? Ke pasur probleme me dëfrimin? Ai si person është persona aggresive fare punës, është individ problematik për të lagjen, jo vetëm për neve. Ka ndodhur një shërt një vit a 2 vjet më para, i përdor njerëzit nga pasën tonë, me kosor, me çati ndodhësh, ka një kastollë atë lart vizde që lënte me burr që andej shante gratë, shante neve, njëri problematik për. Babain tënd e dhunoi? Mos kisha ndryshur unë, ai për mund ta kish bër. Ndihemi të kërcënuar ai person sepse është person i rrezikshëm. E shiko se ti gjumë me gur lagjës, se ti del aty si ai filmi 14 dhëndër që del trimi dhe lëshon gurët poshtë. Si është marrëdhënia juaj me komshiun që jeton këtu lart, dëfrimi? S'kemi fare kështu. Çfarë personi është ky? Na, personi bezdisur, na ka bezdisur shumë. Na ka dëmtuar shtëpitë, rrugët, baçat gjitha. Me gulje. Pra imagjinoni pak një burr, rreth të 40-tave që del në Kodër ku ka ngritur shtëpinë dhe qëllon me gur fqinjet. Ndërkohë, denoncimet vijojnë. Ata janë rënë policia sotri. Pasi që s'kan njerë vetëm të vritë në vitë. Ne u goditëm me vetëm në tek e njëre, dyre, në shmere me ato. Kemi bërë denoncim së nërë asi përqishje, asi gjë, çuan prokurori, mbylli prokuroria, se si duke dhe trush mua betja dhe kanë kronë e tyre. Na gacmojnë, unë kam qenë që u futa i ndavas, veç kishte 6 fëmijë të shë gjëna, luft bën. Ky kishte sapat në dorë. Po. E kuptoj. Me vajnë tim janë raur, janë zën, janë shtyr. Erdhen ata në dalim na mbyllën brenda. Të gjithë të mbyllur brenda nga dëfrimi, i cili me gur dhe sopat, po ju bën vlonjatëve ato që s'ua ka bërë dot as pushtuesi. Ore, mora vesh shkolla me ju vetë. Ashej nuk kam dënuar askënd. Nuk ka rëndësi. Ja dolën 2 persona. Që je kërcënim për lagjen. Me tani kam qenë i pirë, kam kërkuar falje në shtëpi. Tani e pranoj, por është justifikuar se ka qenë i pirë. Do të thonë një raj njerëzit ku jemi të pirë, jo, kam qenë i pirë, kam bërë deklarat polici. Është gjithë lagja mërzotri që ka fri nga ti. Ne mora vesh largo tash punë tënde, mora vesh. I mohove gjithë rrugës, të dolën 2 persona. Mund të largoheni tani. Është shteti këtu të bëj shtëpi mua të gjitha janë denoncime falso. Se nuk vjen shteti të të bëj shtëpi ty, tu t'i kthesh lagjes kundër. Ti dhunosh. Si jam thyer lagjes kundër. A dhunot një moshuar? Nuk e kam dhunuar. Si e kam dhunuar. Është e mundur që në 2026. Edhe një herë vazhdo, shiko punën tënde, vazhdo një. Mos më shty. More informacion plot vazhdo. Si u del? Jeni të kënaqur me kaq, po ke karakter, s'keni çfarë bën që do i filmoni. Vazhdo mos filmo më. Mos e shty. Jo, ma, çani. Dhe kur mendonim se acarimi i dëfrimit ka që kishte, u gabuam, pasi ai e kaloi bisedën në një tjetër nivel banaliteti. Mos shty. Jo më na hani. Dëfrim, ti the jam shtëpi e mirë dhe juve nuk i prisni mish duke i shtyr, as me gur. Mirë, vazhdo, leri ato por, vazhdo. Të erdhi motoristi, ballafaqove me sam karraf. Motoristin e kam shtytur aty te ulliris. Ta tha në sy. Ti po ka Shkocia do gratë liga me llafe tani. Po e kam goditur. Ja dhe një pohim i dytë. Nëse ti ke bërë ato gjëra janë shumë të pahishme, në mbi gjitha jep shembull të gabuar fëmijëve. Largoni shkoni punën time, punën tuaj se po patjetër që të shohim punën tonë. Edhe ti mos e prekam. Edhe ti është mirë që shikosh punën tënde. Ora çani shumë. Vazhdo se janë ju edhe ai. Mirë. Po. Ishe mirë deri tani, pse e prishe? Vazhdo me ato botë më njëherë. Vazhdo se ta aspir do mund të vazhdo tash. Mirë banorët. Mirë edhe ne që ishim aty vetëm për pak minuta. Po shteti, ku është shteti në këto përballje që në ditë të tjera, pa praninë e kameras, nuk është kaq e parë sa ishte sot. Zoti Feleksie, unë jam me Don Kuç, jam gazetar nga Piranjat. Po? Jemi këtu tek shtëpia e Defrim Pashos. Ku ndodhesh ti që të vish pak lutem? Po ç'pun kam unë me juve? Po, ai je plot fuqish me zonës. Ai është ekip policie. Ti ke punën tënde, unë kam punën time. Po tani ty po thret një gazetar këtu dhe ti thu ti ke punën tënde, unë punën time. Ne kemi punë të përbashkët këtu. Ç'a punë ke ti? Shefeleku ka punë të tjera. Prandaj
Ndajme që jemi aty, komunikoj me sallën operative të policisë së Vlorës, e cila na solli menjëherë një patrull për të nisur verifikimet. Po marr personin olla qysh, do të Okej, edhe hape, në atë të motorit ka një thik kaq. Kaq po të them unë asgjë tjetër. Unë kaq po zgërkoj. Ta gjithë lagja këtu ndjen të kërcënuar. Jo, disi funksionon. Urdhë. Se ne kemi bërë herë tjetër, po mos gaboj kur ishte aty. Po. Ne do i bëjmë veprimet me këta të krimeve që janë civila, se ne po ta parkoj makinat aty poshtë ai, se ai është. Në çikis çfarë? Është shumë. Tjetër. E kupton? Tjetër shumë. Ta bëjmë kështu pastaj, e kupton? Nuk vonoi shumë dhe nga policia na erdhën informacionet e para. Motori i dëfrimit pas një leje shoqëruese është sekuestruar dhe dyshohet të jetë i vjedhur. Gjithashtu kanë nisur hetimet për akuzat që banorët e lagjes kanë bërë ndaj fqinjit të frikshëm. Ndërkohë puna jonë nuk mbaron këtu. Pavarësisht agresivitetit që tregon ky zotëri, ka 7 fëmijë për të ushqyer, për të veshur dhe për të shkolluar. Por mbi të gjitha për t'u siguruar një stret dinitoze, larg asaj aktuales me drurë dhe plasmas në mes të asgjëje. Ndaj thirrja jon për Bashkinë e Vlorës dhe shërbimet për mbrojtjen e fëmijëve është që të bëhemi të gjithë së bashku e të ndihmojmë këtë familje, e cila duhet të hiqen nga ajo skamje dhe të nisë sa më shpejt një jetë dinitoze. Me ose pa kryefamiljarin e saj problematik. Erdi. Faleminderit Flor që je kramej edhe në këtë përfundim shkurti. Do jem demokrate edhe përfundim marsi. Ishte fundi i emisionit për sot. Faleminderit që keni qëndruar me ne. Shkurti, hoqëm shkurtin, tani presim pranverën, çelin lule, dashuri, çelshëria. Kanë çel që janar. Unë them 7 marsit, çonin 7 janar. Se qeni mimozat që janar. Vazhdo të shihemi të premten tjetër, deri atëherë, kujdes. Piranjat kafshoj! Që nga jugu në veri, me të rënjë e rësirë, në përfusha, në përkodra, për shëlenjë e kërësirë. Pra pura, hajpini, për e qast, për që kalli në të herët, a feste e lirë.